Përshëndetje dhe mirëmbrëma, mirë se vini si çdo të diel në Fair Play. Unë jam Engelejda Zeko dhe do të jemi këtë të diel së bashku për diskutuar mbylljen e dy fazave të para të kampionatit të Superligës. Partizani merr vetëm një pikë në Gjirokastër dhe shpallet zyrtarisht kampioni i dimrit në 2018. Është mbyllur kështu gjysma e Superligës me një ngjeshje të madhe në tabelën e klasifikimit. Kuksi, një ekspert i kampionatit në vitet e fundit, e ndjek skuadrën e kuqe vetëm me 3 pikë më pak, vetëm një ndeshje e ndan Kuksi nga kryesimi i tabelës së klasifikimit, ndërkohë që objektivat për titullin kampion qëndrojnë dhe shumë fort në këtë kampionat. Teuta e shumë surprizave, Teuta që ka bërë një kampionat të jashtëzakonshëm, pozicionohet e treta, ndërsa dështim mund të themi se ka për skuadrën e Skënderbeut që humbjet po ndjeken njëra tjetrën dhe ka zbritur ndjeshëm në klasifikim. Mesi tabelës për Laçin dhe Flamurtarin, ndërkohë që duket sikur marrin pak frymarrje skuadra e Tiranës dhe Kamzës që në këtë javë të fundit kanë arritur që të marrin 3 pikë shumë të rëndësishme. Edhe luftëtari ka marrë një pikë me vlerë sot përballë Partizanit, por nuk e pranon se lufton për mbijetesën, edhe pse tashmë po largohen njëri pas tjetrit lojtarë të rëndësishëm të skuadrave, të cilat po fuqizojnë, edhe ekipe të tjera të cilat luftojnë për titullin kampion. Tashmë kampionati po vjen drejt fundit për 2018 dhe pauza e janarit do t'japi frymarrje skuadrave, por edhe përgatitje e objektiva tjera për të mbyllur suksesshëm dhe brenda objektivave të gjithë këtë sezon futbollistik. Në fund të mbrëmjes do të diskutojmë edhe për kategorinë e parë të futbollit për javën e 14 në një material të zgjeruar si në çdo të diel të Fair Play, por do të ndalemi gjatë edhe deklarata bombe trajneri Stavrinica, i cili në këtë mbyllje të sezonit është larguar sërish nga skuadra e Kastriotit, duke deklaruar se nuk mund të qëndrojë në këtë lloj futbolli dhe mënyrën si luhet ai dhe futbollistë të papërgjeshëm të cilët nuk marrin përsipër detyrat e tyre në skuadrën e Kastriotit. Menjëherë po ju njoh me të ftuarit e mbrëmjes së sotme, duke nisur prezantimin nga zoti Safet Qici, president i skuadrës së Kuksit. Zoti Qici, mirëmbrëma. Ke bërë një goditje të madhe pa filluar ende merkato e janarit. Roca te Kuksi pritet edhe shkurtaj, apo jo? Po, është vërtet Rocën kemi mbyll kontratën me të, natyrisht edhe me marrëveshjen me klubin, Gjirokastrës. Kemi mbyll marrëveshjen me kartonin për shkurtën me Gjirokastrën, edhe jemi në negociata për kushtet e kontratës së lojtarit tashmë. Jemi në përfundim, besoj këto 2-3 ditë mund të gjejmë marrëveshje përfundimentare për të shkruar kontratën edhe më shkurt. Goditje të forta tregojnë që e njeh shumë mirë kampionatin, tani e më afër se kur, më duket. Natyrisht kampionati si vjet është i fortë. Fakti është konkurrues, po të shikosh tabelën, tregon qartë që ky kampionat si asnjëherë tjetër të 6 vendet, po themi 6 ekipet janë aty me pikë, me një ndeshje, 2 ndeshje lëvizim me njëra tjetër, por është shumë herë për të folë, kemi akoma ndeshje dhe pikë në lojë, kampionati besoj fazë 3, fazë 4 vjet akoma me forcë sa tash. Por ne po marrim masa që të forcojmë ekipin, natyrë parte që trajneri ka bërë kërkesat e veta, po thuaj se ka 2-3 muaj dhe ne po mundohemi të t'ia plotësojmë kërkesat trajnerit për të realizuar atë objektiv që ne kemi vënë ekipit që në fillim sezonit titullin kampion. Jo vetëm po fuqizoni Kuksin, por edhe po dobësoni kundërshtarët, zoti Qici. Me këtë buzëqeshje më tregon që është edhe ky synimi apo jo? Normalisht unë s'kam kundërshtar Gjirokastër. Partizanin. Por shpejt i ka shfaqur ato intereset për këta lojtarët e luftëtarit. Unë fakt lojtarët si kam marrë Partizani i ka marrë Gjirokastër. Kështu që besoj që Partizani ka lojtarë dhe ne është vend parë me meritet i ku është. Ne jemi konkurrent me njëri tjetrin, kështu që do ja lëm kohës deri në fund kampionatit, por unë them që këto lojtarë kemi 3 muaj që i studiojmë për vërtetës. Menaxherët e klubit po merren me ta, kanë biseduar ka kohë me ta, edhe më në fund arritëm marrëveshjen me klubin, sepse ishin në kontratë me klubin Gjirokastrës dhe besoj që shumë shpejt dhe shkurt do të jetë pjesë e ekipit Kuksit. Ju trem Partizani, zoti Qici? Jo, apo nuk e shihni si të vetmin kundërshtar? Nuk është vetëm Partizani në fakt kundërshtar dhe natyrisht Partizani është vend parë dhe kampion dimri, por këtu kemi shumë ekipe që rivalizojnë për titull. Dhe këtu do fusja Korçën, do fusja Durrësin, do fusja patjetër Partizani që është vend parë, Durrësin vjen para Korçës. Urdhë? Durrësin çohet para Korçës. Tani, unë flas me rënditje siç kanë qenë, se Korça ka qenë kampion në vitin e kaluar. Kështu që mos e merrni shaka, sepse Korça vërtet ka humbur 2-3 ndeshje, por
realisht e ka ekipin, i ka lojtarët atje dhe nuk besoj që Korça do... Edhe ne kemi qenë shumë larg kreut deri para kësaj javësh, por ja se futbolli kështu është, arrim deri 3 pikë nga diferencë me ekipin e parë. Kështu që unë besoj që edhe Vlora, pra janë 6 ekipet e para që nuk mund t'i thuash t'i përjashtosh. Por nuk do të lëmë një, nuk po them për titull kampion, por edhe Tirana besoj që sezonën tjetër, sepse unë kam parë një Tiranë ndryshim me Vlorën, një Tiranë shumë e karikuar dhe besoj që Tirana 2 faza tjera do jetë ndryshe. Kështu që edhe Tirana mund të jetë pjesë e Europës, pse jo edhe sepse këtu Tirana nga vendi... Kemi dhe Laçin aty ekspert për zonën europiane, janë shumë ekipe që kërkojnë. Patjetër dhe Laçi, sepse harrova Laçin, po edhe Laçi sepse në renditje po të shikojsh ke Partizani, ke Turqin, ke Durrësin, ke Laçin e me radhë, pra është gjeshje shumë se s'mund të thuash që sot është mbyll kampionati dhe tani hajde se... Jeni i kënaqur zoti Gjitsi në përfundim të 2 fazave të para? Në fakt, me këto faktor që kanë ndikuar tek skuadra, ne duhet kuptojmë një gjë që ne jemi shumë të kënaqur sepse i kemi lodhur gjitha ndeshjet jashtë. Për shkak se stadiumi do të fillojë ndërtimi dhe kështu që ne edhe deri në fund sezonit do të lozim ndeshjet jashtë. Dhe patjetër që po qëse do dalim kampion, do jetë një rast unikal në Shqipëri që një ekip që loz gjitha ndeshjet jashtë deri kampion. Ne në fakt kemi bërë gjëra të tilla sepse kemi marrë kampionatin në 35 ndeshje pas një humbje. Por po të ishte kjo do ishte qërshimi i torë pastaj që marrësh një kampionat në këtë konkurim kaq të vështirë, kaq të egur, kur t'i luash gjitha ndeshjet jashtë dhe në fakt se mos prezenca e tifozëve është problem. Në fundit futbolli për tifozët luhet. Kështu që kur loz jashtë kuptohet që tifozët janë shumë larg. Koeficienti më i vështirësisë është më i madh. Koeficient shumë i vështirë, pastaj plus edhe ato dëmtimet e forta që kemi pas gjatë fillimit 2-3 muajt e parë të fillimit kampionatit. Kështu që kemi pas disa faktorë që në fakt në kanë ndikuar që ne mund të ishim dhe në vetë parë sot, po që se do lodhshim brenda, po që se do kishim edhe këto shumë dëmtime që kemi pasi dhe mos musodhe që na ka rënduar shumë, sepse kemi pas një lojtar shumë të rëndësishëm të ekipit Kukësit. Do të flasim me zotin Gjitsi gjatë për kampionatin, për Kukësin, sepse është një nga presidentët shumë prezent në futbollin shqiptar dhe shumë dashamirës, jo vetëm me Kukësin, por në përgjithësi me futbollin ton. Vazhdojmë prezantimin me zotin Shpëtim Duro, aktualisht drejton skuadrën e Dritës së Gjilanit në kampionatin e Kosovës, se mbyll sezonin në kuotën e 25 pikëve në 17 ndeshje që ka drejtuar profesor Duro. Profesor, përshëndetje dhe mirë se ke ardhur në studion ton. Në fakt, profesori, jo vetëm rastësisht vjen sot në panel me një përvjetor. Drita e Gjilanit ka sot 20 vjetorin e krijimit të tij. Ndoshta regjia do të ndihmoj dhe me pamjet live të festës që po bëhet në këto momente në Gjilan. Është një festë e jashtëzakonshme, profesor. Ja, po shikojmë edhe nëpërmjet videos që na servi regjia, e jashtëzakonshme. E jashtëzakonshme, e ke parasysh. Është një festë që ka filluar qysh nga ora 12. Shikohet tash është live në Gjilan, janë të jashtëzakonshëm si tifoza, me thënë drejtën, gjithë qyteti është në festë, sepse ka ditën e krijimit, 20 vjetorin e krijimit të saj. Ne ju kemi shkëputur nga kjo festë, profesor, po si është të drejtosh në Kosovë? Çfarë pritje keni patur atje dhe është vështirë më tepër në kampionatin shqiptar apo në kampionatin e Kosovës? Puna trajnerit të vështirë është edhe kudo që punon, është punë e bukur, fistike, po ka ato vështirësitë e veta. Sigurisht që ishte eksperienca e parë në Kosovë. Ishte i moment që i vështirë që shkova, nuk kam shkuar me shumë dëshirë, me thënë drejtën, sepse ishte një skuadër që u shpall kampion, dori histori këtë sezon, por ishte i fillim shumë i keq i sezonit, dhe kjo ishte arsye që nuk kisha dëshirë të shkoja, sepse tifozët ku mësohen me dalë kampion du më përsëri, por e mora ishte në vend para fundit, minus 10 pikë nga skuadrat kryesore. Kështu që kjo ishte vështirësi. Si shikoni të ardhmen në këtë sezon të Dritës? Normalisht janë 2 skuadra pretendente për Prishtina në vend të parë me 40 pikë. Feronikeli, që do luftojnë për titullin kampion. Fatkeqësisht në Kosovë janë 2 skuadra që dalin në Kupën e Europës, 2 objektiva janë, ajo që fiton kampionatin dhe ajo që fiton kupën, nuk është si Shqipëria ose Maqedoni, sepse dihet që Kosova vonë është pranuar. Kështu që i vetmi objektiv tash i skuadrës tonë është
kupa e digital Kosovës. Me gjithë ato, edhe ka vështirësitë e veta, sepse jemi 8 skuadra tani, janë sistem me 1 takim, ka vështirësitë e veta, po shikojmë, do bëjmë pamundur që e realizojmë këtë objektiv. Por në përgjithësi është klub jashtëzakonisht serioz, tifozat i shikoni, është live nga Gjilani, të jashtëzakonshëm, pretendimet e tyre janë të mëdha, ambienti është shumë profesional, edhe futbolli i Kosovës. E shikoni profesor, futbollin e Kosovës të ketë një rritje në vitet e fundit, sepse me kombëtarin ka bërë një hap shumë të madh dhe cilësor. Kampionati përgjigjet këtij niveli të kombëtarës? E kemi provu këtu që këto vite, gjithë këto vite në Shqipëri kanë ardhur futbollistë nga Kosova dhe kanë qenë futbollistë jashtëzakonisht cilësor. Këtu përmend një nga futbollistët kryesorë që ka pas edhe zoti Gjici, Musolli, prej 9 vjetësh një nga futbollistët më të mirë të Kukësit. Ashtu ke Partizani, me Azreka e me Shok, mos të ngeli atër nga njërët. Pra ka shumë futbollistë Kosova, edhe aktualisht që unë shikoj nga afër, pa tjetër që ka shumë futbollista, por njëkohësisht ka shumë futbollista të rinj, shumë talentuar, po thuaj çdo skuadër. E jo rastisht rezultatet e Kosovës, edhe të skuadrës parë, por njëkohësisht edhe të moshave, të 21 vjeçarëve, të 19 vjeçarëve, kanë nivele dhe kanë dalë me rezultate shumë më mirë se Shqipëria. Kjo tregon që kanë shumë futbollista. Patjetër që ka probleme të infrastrukturës, nuk është niveli në Shqipëri, sepse ne jemi prej vitesh në Europë, do kemi qenë gjithmonë, por... Punohet qetë në Kosovë, profesor? Në aspektin profesional? E them me bindje që do ecin shumë. Tani, unë flas për skuadrën që drejtoj. Normalisht, kam djegi, është një ambient i mirë, edhe drejtuesët, drejtësisht s'kam patur probleme, por dihet që puna e trajnerit është me rezultate. Shikojmë se do të zhvillohen ngjarjet në vazhdim. Do kisha dëshirë, që gjithmonë kam pasur edhe dëshirë që ta filloj punën nga fillimi, sepse është normale, është start barabartë për çdo gjë, por kështu ishte situata, ishim krizë pune, krizë ekonomike, kjo është zanati janë, nuk kemi çfarë bëjmë, në përgjithësi jam i kënaqur. Ju përgëzoj profesor dhe ju uroj suksese me skuadrën e Dritës dhe për gjithë ata tifozë të Kosovës që shkruan gjithmonë në faqen tonë të Facebookut Fair Play nga Analizë Zeko që kërkojnë që të shfaqim dhe të jemi më prezent me kampionatin e Kosovës. Sot kemi përfunduar me prezencën e profesor Shpëtim Duros, por her pas here do të jenë prezent trajner nga Kosova këtu në studion tonë për ta bërë sa më prezente këtë kampionat të shqiptarëve atje të Kosovës. Vazhdojmë prezantimin me Isli Hidin, portierin e skuadrës së Teutës. Hidi, e ndjeni veten që tashmë ka ardhur momenti së vërtetës për çështjen e titullit dhe një objektiv që është shumë afër tashmë për Teutën. Me thënë drejtën, ne jemi në objektivin tonë, që klubi ka vendosur që në fillim që ne të jemi në Kupat e Evropës. Besoj për momentin kemi bërë mirë, po kalojmë një formë shumë mirë, sepse tregojnë dhe vetë ndeshjet që në një me takime ne nuk kemi mësuar humbje. Megjithatë është vetëm gjysma e punës, besoj jemi në rrugën e duhur. Ti si futbollist kampion ke dhënë shumë nga eksperienca jote për atë skuadër. Të komplimentoj. Besoj, faleminderit, por besoj unë çdo klubu kam qenë ka dhënë më të mirën, pavarësisht objektiveve për kampion apo për mostrojnë kategoria. Një futbollist me eksperiencën tënde nuk hat shumë shpejt se ku do të shkojë skuadra me kontingjentin që ka. Jo, me thënë drejtën, ishte një zgjedhje e momentit, moment vendosa që ishte një ofertë e klubit dhe presidenti Sambelliu bashkë me profesor Shkëmbin dhe vendosa direkte sepse pash edhe ambientin, kisha dëgjuar që është një ambient i qetë, punohet dhe ambicet e trajnerit të ri dhe vendosa... Dhe ja ku jeni, zgjedhja e duhur. Profesor doktor Artan Shyti, po? Se unë i kam djekë gjitha ndeshjet, jo se kam isi këtu, kam qenë një nga ndoshta mrapa kujtave, që isi, ndoshta kjo i kam menduar të ale futbollin njerë, por është një nga pikat më të forta të Teutës dhe ka qenë zgjedhja jashtëzakonisht e mirë, sepse ndërtimi i skuadrës, ndoshta do flasim më vonë, fillon gjithmonë nga mbrapa, dhe të marrësh një portier me përvojë, me eksperiencë, si Idi, dhe më ka qenë garanci për Teutën deri në këto momente. Mos harrojmë se portierët me përvojë siç ka Alban Hoxha, Partizani, Shej, gjithë ato vitet, sidomos mas moshës 30 vjeç, bëri një karrierë të jashtëzakonshme Shej, kështu që unë them jam i bindur që Hidi
Se jo do ta lej futbollin, po do ta vazhdoj. Është portieri momenti. Do ta vazhdoj pa diskutim. Profesor Dr. Artan Shyti, prorektor në Universitetin Marin Barleti, përhershëm në panelin e Fair Play. Përshëndetje profesor, mirëmbrëma. Profesor Dr. Gjevdet Zekaj, opinionist dhe analist. Përshëndetje Zekaj, mirë se vjen në këtë mbrëmje, dhe Altin Sulqe, gazetar sportiv i stafit tonë të Ora Newsit. Përshëndetje Sulqe. Me njëherë shikojmë rezultatet e klasifikimin e javës 18, mbyllen 2 fazat e para të kampionatit të Superligës për të patur një pauzë tashmë dhe për të rinisur në mesin e janarit. Këto janë rezultatet e javës së fundit. Tirana Flamurtari 1-0, Kamza Skënderbeu 1-0, Teuta Laçi 1-1, Kuksi Kastrioti 2-0 dhe sot Luftëtari Partizani në barazimin 1-1. Shikojmë klasifikimin e përgjithshëm pas përfundimit të javës së 18, kryeson Partizani në kuotën e 37 pikëve, Kuksi 34, Teuta 33, Skënderbeu dhe Laçi 30, Flamurtari 28, Tirana dhe Luftëtari 17, Kamza 15 dhe në fund Kastrioti në kuotën e 10 pikëve. Shkojmë fillimisht tek barazimi i Luftëtarit dhe Partizanit në Gjirokastër për të parë se si kanë shkuar ngjarjet atje, një ndeshje që në fakt pati shumë detaje dhe një ndërto ishte dhe dëmtimi portierit dhe kapitenit të Partizanit Alban Hoxha. Fatmirësisht jo probleme serioze për një nga titullarët e skuadrës së kuqe, por barazimi ka shijuar shumë Partizanit për mënyrën se si shkoi loja. Ndjekim gazetaren Drilon Gjepollari. Se janë ditë festive, në Gjirokastër në ndeshjen Luftëtari Partizani asnjëra nuk feston. Barazimi 1-1 i nxjerr nga fushat të dyja ekipet të goditura nga 2 luftimet dhe të dëshpëruara se si nuk arritën të çonin në shtëpi pranë pemës pakon e vitit të ri. Megjithatë, të kujt kanë arsye për të festuar, pasi janë kampionët e dimrit. Por afrimi i Kuksit në renditje i shqetëson. Të besuarit e Skëndergegës i kishin një det e qarta dhe zbritën në fushë me qëllimin për të rrëmbyer fitoren. Pas 11 minutash të Kuq kaloi në avantazh me anë të bardhit, por goli anulohet për pozicion jashtëloje, i drejt vendimi i ansorit. 1 minutë më vonë miq të rrezikojnë sërish. Kristi Kote provon nga hyrja e zonës, por nuk ka saktësinë e duhur, me topin që shkon ngjitur me shtyllën. Në këto minuta Luftëtari vuan shumë presingun e Partizanit dhe ka të vështirë të ndërtojë manovrën sulmuese. Vendasit e regjistruan gjuajtjen e parë në minutën e 35 pas një goditje dënimi me shkurtajn, por shumë larg kuadratit të mbrojtur nga Hoxha. Në aksionin e radhës Partizani kaloi në avantazh me Sat Malën. Bardhi jep një asist për Malën, i cili me elegancë shmang Aleksin dhe me një gjuajtje mjeshtërore mposh lehtësisht portierin Ruçi. 1-0 dhe festa është për të Kuq që i mbyllin 45 minutat e para në sulm. Në shtesë Ruçi mbajti Luftëtarin në lojë, duke i mohuar golin Hasanit me një ndërhyrje vendimtare. Gjysma e dytë nisi me bluzin më kërkues, ndërsa pas 4 minutash Mezani bën zëvendësimin e parë. Largon Milosavljev që ishte ija e vetvetes dhe aktivizon Donald Rapon. Edhe Gega përgjigjet me të njëjtën monedhë. Mensai lë vendin Hebajt. 10 minuta pas pushimit Luftëtari me reagimin që priste. Maldini Ymera i vendosi baraz peshën duke shënuar një gol të shkëlqyer, pasi shmang bukur të gjithë mbrojtësit e Partizanit. Më pas edhe Alban Hoxhën. Mesfushori detyron portierin të nxjerrë topin nga porta. Në barazim 1-1 ndeshja ka më tepër ritëm, me skuadrat që kërkojnë fitoren. Në minutën e 61 ka panik në fushë. Alban Hoxha përplaset me Ymerën gjatë një 2 luftimi dhe duhet ndërhyrje e stafit miksor. Portieri nuk ja del dhe largohet nga fusha me ambulancë drejt spitalit të Gjirokastrës, vendin e tij e Zexhika. Pas këtij momenti ndeshja u mbet ritmin, me lojtarët që duken të hutuar në fushë. Skuadrat e kanë të vështirë të organizohen, ndërsa spikasin 2 luftimet në mes fushë, me tensionin që vazhdon të rritet me kalimin e minutave. Në minutën e 85 Partizani pati një mundësi mjaft të mirë për të kaluar në avantazh, por Belica nuk e shfrytëzoi dot sa krosin e trashit nga këndi. Në shtesë bluzinte kërkojnë më tepër golin, por Partizani ka edhe fatin me vete. Donald Rapo pati një mundësi të ardhur t'i dhënë 3 pikë Luftëtarit, por i vetëm përballë portierit, bën më të vështirën duke dërguar sferën jashtë. Nuk do më pëlqente që të kisha një skuadër që lufton për mbijetesë, sepse u pa dhe sot mendoj që forca në skuadër është, cilësit janë dhe mund të bëjnë më shumë. Pa diskutim që kemi lënë shumë pikë dhe në del detyrë që 2 fazat e tjera të sforcohemi akoma dhe një çik më shumë për të marrë më shumë pikë dhe për mos ta
rrezikuar absolutisht asnjëherë këtë skuadër për të rënë në kategoria. Objektivi i kësaj ndeshjes ishte mos të dalim pa pikë. Kishim një qëllim që në ndeshja Skënderbeut në Korçë edhe sonte të marrim 4 pikë. Pjesën e dytë vendosim që të sulmojmë më tepër, po ndoshta edhe mundësitë që sot për sot ishin aq, edhe terreni pak ishte pak i rënduar, besoj se ishte një nga ato pikat. Megjithatë, bëm gabime. Edhe në pjesën e parë, po edhe në pjesën e dytë gabime që shumë mund të korrigjonin, nuk ishte nevojshëm. Bëm edhe dhuratat, shumë shpejt në dhjetor flasim për objektivat mëdhore. Objektivi jonë është përgatitja edhe përgatitja e ekipit për dy fazet e dyta. Rikthehemi në studio, ju kujtoj që mund të dërgoni komente dhe mendime në faqen tonë në Facebook Fair Play nga Analizë Zeko, ku jemi dhe direkt atje, por dhe në faqen tjetër oranews.tv për gjithë ata që duan të ndjekin në live stream emisionin tonë. Të gjitha komentet dhe mendimet tuaja shfaqen direkt në programin tonë, kështu që ju kërkoj që të bëni prezente edhe këtë mbrëmje. Megjithatë po e nis me zotin Gjitsi diskutimin pak, sepse është folur shumë që keni dhënë ju një premio për luftëtarin të luante aq fort me Partizanin sot. Sa e vërtetë është zoti Gjitsi? Shkruajmë para ca takosh kur Lozi mos gaboi Kastrioti me Durrësin, jo me Durrësin, me Vlorën. Apo Kamza me Vlorën? Me Vlorën, Kastrioti Vlorë. Fitoi Kastrioti. Edhe po kështu thanë që ka dhënë premio Gjitsi për Vlorën. Dhe kjo ishte një absurditet i madh. Tani thonë që ka dhënë premio Gjitsi ke Gjirokastra për Partizan. Çfarë janë këto, unë se kuptoj. E para punës njëherë. Ju keni dhënë lek të luftëtari, kjo është e sigurt, po keni marrë lojtarët. Po tani. Ishte në formë batute. Tani pse më lojtarët kjo nuk do të thotë që i kam dhënë lek për ndeshjen konkrete. Unë kam blerë një premio shumë e majme për Gjirokastrën, në fakt që ishte në krizë financiare. Ku shkon mendja? Nuk ka lidhje fare, domethënë, sepse ne Gjirokastrës kemi kontaktuar, kemi bërë marrëveshje për 2 lojtarët. Nuk ka lidhje fare kjo, sepse në fundit e para punës një premia është e ligjshme. Jo, premio është e ligjshme, po ju do ta bënit një gjë të tillë? Kush do ta bëja, por edhe sikur ta bëj dikush, nuk ka asnjë problem. Edhe mua më thanë që Kastrioti ka marrë premie sot nga Partizani për ta ndaluar për na rrapne, po unë nuk merrem këtë fjalë. Në Spanjë zakonisht është e ligjshme. Në Spanjë, është e ligjshme. Por në Shqipëri dhe tani ku jemi akoma s'kemi marrë fazën e 2. Nuk e di është e ligjshme në Shqipëri. Të rrim tash të merrem tani që ka dhënë premie këtu, po jemi akoma fazën e 2. Juve ju vjen keq nëse dikush tjetër jep premio për skuadrën që lufton me ju? As pak. Nuk ju vjen keq. E di pse, sepse të luaj futboll. Të luhet futboll. Ekipi që është në vend të fundit nuk ka mua për vetë, sikur Partizani kishte dhënë premie Kastriotit, ka si problem. Partizani sikurse përtypi mirë këtë diskutimin për premion që u bë sot pas ndeshjes. Për premion e kujt? Për premion që kishte marrë luftëtari. Që nuk e dim nëse do ta marrin në fakt sepse unë për vetë s'kam dhënë asnjë premie, nëse Partizani e shpik, le ta shpik. Lek të Rocës s'kam asnjë premie jep ekipit tim, s'pun kam me ekipet tjerë. Bëhet fjalë për lek të Rocës që mori Gjirokastra për të mobilizuar skuadrën. Pjesë e parë është logjike. Tani lojtar pjesë e parë është logjike. Në çdo vend të botës, nëse unë një skuadër i them luaj futboll, është në rregull. Po i them që hap shalet lojtarëve, atëherë është keq. Kështu që s'keni bërë asnjë shkelje. Unë nëse ai pa lek të Rocës para punës që kemi bërë marrëveshje që marrëveshja konsiston jo në vlerë parash, por në vlerë kartoni. Pra që do të thotë, Gjirokastra na ka dhënë kartonin në masën 40% për 2 lojtarë nëse do shiten nesër nga Kuksi. Plus edhe një pagesë të vogël, nuk është pagesë e madhe, për blerjen e kartonit që quajmë. S'ka asnjë të keq. Kështu që se kujton të ardhur ata që merr nga shitja e lojtarëve, ju jep premie Gjirokastra lojtarëve, më intereson këtu. Ai më shkoi te liga, zoti Gjitsi, flasin më shumë sepse pikërisht është bërë kjo marrëveshje brenda kampionatit. Nuk ishte fundi i fazës që ekipet kishin mbaruar, po ishte ndeshja që ju luanit me Gjirokastrën dhe Partizani vinte ndeshjen pasardhëse. Dhe ju keni rënë ujdi për paketën dhe Roca sot foli pak si i Kuksit, jo si luftëtari. Ju keni rënë, një sekondë. Tani, dikur e kam marrë Rocën, kontrata o lidhë Rocës para se me luajt me Korçën. I bi që edhe për Korçën e pas kam bërë këtë. Se kjo është i çuditshme në Shqipëri. Po ka diskutim për këta 2 lojtarë. Unë Rocën e kam bërë kontratë marrëveshjen
me rotë kemi rënë dakord para se lozim me Korçin. Do të thotë që e kam bërë edhe me Korçin këtë gjë. Po shumë mirë, dhe ne ke bërë. Ishte normale të bëjë publike kjo pa përfunduar kampionati? Se mos ishte normale. Bëhet normale gjithë vendet e Evropës, bëhet normale kjo. Kur thotë lojtari filan loz deri në janar, në fund të dhjetorit me X ekip dhe në janar është shitur ke filan ekip. Ç'lidhje ka? Pse më falë vetëm tani se prandaj do t'i bëjmë pyetje presidentit. Se ke shqetësim, ha? Po jo, nuk e kam shqetësim, po prandaj je këtu në studi që të përgjigjesh dhe njerëzit të gjithë që shkruajnë nëpër Facebook, nëpër ditës thonë premja gjithë, si gjithë Shqipëria për këtë flet. Është vërtet apo gënjej? Për çfarë? Për premje, s'kam dhënë premje. Prandaj je në studi që ta sqarosh, ke dhënë, nuk e dhënë. Pse ky nxitimi i madh për këta dy lojtarë pikërisht në këtë moment? Ke pas një tërësni sepse po t'i bërte Partizani apo diku? Për lojtarët Altin, bravo që më tregu mjesht. Jo më dakord, shumë mirë. Shkëlqyshëm ka bërë. Mercato shumë bëhet. Ne jemi kandidat për të marrë këta dy lojtarë. Ne jemi nuk e di. U fol për Tiranën. Dole gazeta dhe folën për Tiranën. Unë kisha negociuar me ta ka 2 muaj. Me presidentin Gjirokaz, ju mund ta konfirmoni. Menaxherët e mi më thonë që kishte bile më shumë se 2 muaj që unë i thosha me që bot gabim në verë, nuk bot merkatin si duhet, tani filloni dhe na sillni ato lojtarë që kërkon Cungu, trajneri. Dhe Ermad Andreu me gjithë në gjimi filluan dhe thanë, president, kemi 2 lojtarë në Shqipëri, nëse ju me president gjeni zgjidhjes, ato janë kontratë. Për ne do ishte fantastike sepse kemi shumë të huaj dhe ne kemi lojtarë të huaj, kërkesa nga lojtarë, por problemi është që kemi shumë të huaj. Dhe çfarë i them çfarë kërkohet? Kërkohet që të negociata me president Gjirokaz. Jemi ulur me president Gjirokaz me zonë gola dhe kemi biseduar, kemi rënë dakord, fillimisht s'ram dakord, pastaj ulëm prap shumë biseda kemi bërë me ta, nuk është se është bërë një bisedë. Edhe kemi arrit në konkluzionin që unë kisha mbyll marrëveshjet dhe flisni gazeta që Tirana po kërkon shkurt. Tani Partizani se kam pas gjikundi këtu. Unë se di se Partizani ka dashur me marrë shkurt apo ka dashur. Po ka dashur sepse vetë menaxheri i tij e konfirmoi në këtë studio javën e kaluar që ka dashur, po nuk kanë dakord. Desha më ndëry pak. Do të thotë edhe klubet tjera kanë dashur, se shkurti është lojtar i mirë, lojtar i mirë i kampionatit. Jo, për Rosën ishte fjala, jo për Rosën. Leda, tamam në këtë kohë, vjet, dal nga ajo që tha zoti Gjici, tentova me marr Bregun nga luftëtari. Pra, fillova një muaj pas se më mor kampionatin. Insistova. I thash, zoti Idrizi, duhet vetëm Bregun në periudhën e janarit. Dhe i diskutim me Tavon, ato ranë dakord të dy parimisht, por Bregu nuk donte të vinte. Pastaj pash që pas 2 javësh ai ishte Ilja, sepse ai kishte firmos për Skënderbeun dhe nuk arrita me marrë në periudhën e janarit. Kështu tentativat sigurisht për lojtarë që do ta marrësh, do fillim pa po jo më dhe Korçë ka marrë kështu, pse është çudi e madhe, pse ka me nxitim që thotë. Kjo ka qenë, sidomos ato Partizani. Për fat keq komponenti thashë e them, në futbollin shqiptar është prezent nganjëherë bëhet e më rëndësishëm se sa faktet edhe rregullat dhe ligjet e shkruara. Nëse nuk ka asgjë të shkruar që pengon tradativat e këtij lloji gjatë fazës, atëherë kjo është diçka që s'ka si problem që duhet diskutuar. Ka kampionate që kanë të ndaluar, që të diskutohet e që të flitet e që të bëhet e tjera, sepse në një farë mënyrë kompromentohet ose jo vjushmëria. Nëse kemi, kjo është gjëja më e thjeshtë dhe më normale për t'u pranuar. Së dyti, premiot. Në një futboll serios që kontrollon hyrje dhe dalje dhe çdo klubi ndërmjet llogarive, apo jo, çdo para që jepet në një formë që duhet të ketë një arsye, dhe nëse ne do të shikojmë që në llogarinë e luftarit ka ca para më tepër që nuk dihet se që vijnë nga dikush për një gjë, është e thjeshtë. Gazetarët nuk janë për të bërë thashë theme, gazetarët nuk janë për të marrë llafet që fliten dhe për t'i, si thua, amplifikuar nëpër media. Gazetarët janë për të shkuar, për të kërkuar, për të pyetur, për të gjetur llogarit, për të parë sportistët
sa kanë marrë, nga i kanë marrë, ku i kanë marrë, dhe pastaj për thënë fakte. Po pse ti mendon që Shqipëria është vendi statistika edhe i legë deklaruar, e kupton çfarë ekonomie kanë klubet shqiptare? Jo, unë e kuptoj. Jo, e di sa shkruajnë kontratat apo jo? Unë e kuptoj, por si në Gjermani që të futen gjërat me statistikë. Unë e kuptoj, jo, unë e kuptoj, po dhe që të kuptoj, edhe që të gazetarë. Jo, nuk, se këtu është do gjë pa deklaruar në klubet shqiptare, janë skandal. Ta thash unë fillim pra që në një ambient futbol serios nuk mund bizotorin thashe themet. Me qënë se kjo është situata, thashe themet bëjnë lajmë, e nuk vetëm jo vetëm futbol, po kudo. Dhe ne na delta që në vënd që të flasim për një ndeshje, apo që u luaj, që u bë, bisedojmë për gjëra që në fund fare nuk janë të vërtetueshme. Kjo është një shpifje nuk janë vërtetueshme dhe përgojohen dhe përfliten. Se në fakt, vetëm më falë, së ndërbreva. Shpifje që s'ka asi pro. E para njërë, akoma s'ka marru faza 2. Qa flisni këtu për premje? Për qa du t'jepja premje? Ndeshjen sot, ishte fjalla. Po për sot, për qa? Po nga luftëtari du t'a kënë zirë këtë teorise. Unë që se besova atë që më thoshin mua që ka dhënë premje Kastriotit, Partizani për t'na lukuksin. Nuk e besua t'ju? Absolutisht jo. Pse? Ka një logik këtu. Nuk jemi fund kampionat. Nuk jemi arsye vetëm e qënë një budalla president klubi që t'i japë premje një ekipi akoma pa marru fazë 2. Kampionati Shqipëri fillon fazën e 4. Për çfarë? Sepse në fundit, premjet, si që thamë, nëse do jepë, kush jepë, është e lishme për t'i thonë ekipit kundërshtar los futbol. Si që bëhet në Spanjë që e tha Altini. Dhe këte e bënë Barcelona e Real, e mos e bëjnë ekipit shqiptare. Nëse ka mundësi financiare, sepse ne llogarisim si mbyllim ato mundësit tona financiare për ekipin, do të pagujmë edhe një ekip tjetër. Po gjithmonë vëmendja në fakt shkon te Kuksit e Partizani, janë dy ekipe që kanë një stabilitet financiar. Dhe është normale. Janë thashë theme sepse hajde se Panorama Sport merr një thashë theme atje dhe hudhen në gazetë. Nuk është shpifje. Dhe nuk ka logjik, nuk ka sens logjike. Nuk ka arsye pse Kuksit t'ia premje Gjirokas apo Partizani t'ia premje Kastrirotit. Për çfarë arsye? Nuk jemi fare në po themi në fazën e 4 të kampionatit. Nuk vendoset asgjë. Vendoset asgjë. Shiko, unë nuk besoj se ky diskutim do në vlen për te fjalës zotit gjithë që nuk është bërë kjo gjë. Këtu mbaron, këtu mbyllet e nuk duhet, sepse tash fillosh edhe të bëhet, unë besoj që dalim nga fokusi që ishte, kjo ishte një ndeshje e bukur, ishte një ndeshje ku s'merre vesh kush ishte kampioni i dimrit dhe kush ishte ai që rrezikonte, sepse duam ne, ajo luftari rrezikon rënën nga Superliga, është aty poshtë. Por luajti ndeshje shumë bukur, luajti shumë mirë, dhe ishte një ndeshje për të parë. Dua të theksoj vetëm atë që mua më bëri përshtypje, që edhe në stadium, po edhe mbas tabelës së lojtarëve që flisin apo trajnerët, kishte një grumbull të madh reklamash dhe me thënë drejtën për atë që mua më intereson, shoh një seriozitet, do thotë që në një farë mënyrë nuk e di kush janë marrëdhëniet, po të paktën ka në këtë drejtim një përpjekje për të siguruar fonde edhe jashtë atyre që janë fondeve, domethënë të zyrtare që mund të ketë një klub. Edhe e përsëris, është mirë domethënë që sidomos ne nëpër studiot që flasim për futboll, është mirë domethënë që sa më pak gjëra negative të hipotetike, se po të jenë vërtetuara bujëm edhe hajde trajtojmë se s'ka asnjë problem. Duke qenë se kjo është çështje që po diskutohet në media, më duhet ta pyesja zotin Gjitsi për ta sqaruar, është normale. Unë thash se u diskutua, unë po them që është mirë domethënë që në përfundim të dalim, kur është e mundur, dalim me vlerësime pozitive për futbollin, sepse po qëse dajemi nga kjo çështje me ide që shiko, ti thua jo, po unë besoj që po, ose opinoj besoj që po, unë besoj që nuk i shërben në fund fare, asaj që për cilën jemi këtu, asaj për cilën Ora News i ka dhënë 2 orë hapësira futbollit, për të bësoj unë për të folur për pjesën pozitive të futbollit nga ana ime, po se secili ka drejt klasë. Patjetër, do të kërkoj ndjes sepse kam kaluar shumë kohë në reklamës. Publicitet kthehemi shumë shpejt. Rikthehemi sërish në studio, vazhdojmë diskutimin për luftëtari Partizani. Partizani kampioni dimrit, Zeka të ndërpreva përpara publicitetit, vazhdojmë diskutimin këtu, jo vetëm për atë që ju drejtuam zotit Gjitsi, po dhe për çështje tjera shumë të rëndësishme në këtë përballje. Unë do ta filloja me një fjali të trajnerit që meriton fjalët më të mira me Zani, jo se është nga Vlora.
po, meriton me të vërtet një fjalit shkurtër nga ato që deklaroj ai. Ne morëm premio, tha. Media ka thënë ka gjë, sepse këtu po thonë gazetarë pse shkruajnë ato që dëgjojnë. Gazetarët ato që dëgjojnë do shkruajnë. Po ai tha ne morëm premio, po nuk e dim nga vjen. Po ai tha premio, tha. Tani gazetarë kanë shkruar që premio lekët e rrogat e 15.000 euro. Lekët që pagoj Kuksi për kartonin, janë premio, që të keqe ka këtu. Por e tha Mezani, kështu që gazetarët kanë thënë ato që kanë thënë në intervistë. E tha në intervistë të ndeshjes, mbrapa ndeshjes. Bravo, jo, po t'igjoj dhe mere lexoni. Po jo, po se nuk e tha, tha nuk flasë për para, tha në falë, tha nuk flasë për para zakonishta, premio tha mund lekët na pëlqejnë të gjithë. Premio në morëm. Nuk e di nga vjen. Premio morëm, tha tani. Që do ta marrë. Nuk e di nga vjen. Po është sigurt kjo tani. Nga klubi vjen, nga vjen. Premiot janë gjithmonë të mirë pritur. Sa ata u drejtuan që e ka dhënë Kuksi, e tha nuk e di nga vjen, tha. Nëse e ka dhënë klubi apo Kuksi nuk e di, tha. Pse po tha nuk e di do që ka sjell Kuksi? Jo, po tha nuk e di. Lidhje ka diskutim me Zanin. Lidhja ka këtu tani, që premio kanë marrë. Kus kanë paga. E ban bukur E dyta. 1 minutë ta mbaroj. Jo. Tani problemi është i tillë. Premio ata kanë pasur, ne kemi parë në gazetë që për 4 pikë që do merrshin me Korçën edhe me Partizanin do kishin premie dhe e kanë dhënë mediat nga klubi Gjirokastër. E kam dëgjuar unë. Tani këta morën 4 pikë, duan premie nga klubi. Po si premie, s'ku ka mund me Gjirokastër. Neve nuk kemi pse jo, dhe në diçka që vërtet. Ne nuk kemi pse merremi me diçka që nuk kemi. Po jo do thua që gazetarët thonë, çfarë dëgjojnë rrugën për pashatën do merrem. Po do merrem unë kur thua ti që çfarë do thonë gazetarët? Patjetër. Gazetarët ti thuaj edhe që thotë zoti Gjitsi. Tani e tha shumë bukur. Tha, për sa kohë nuk ka ligje në federatë që duhet filloj blerjet, merkatua, para se të mbaroj sezoni, ju bëni çfarë të doni që drejta juaj. Tash gazetarët çka kanë thënë? Unë atë gazetën që përmendët tu ka 10 vjetë që se lexoj. Dëgjoj tani këtu. Nëse ka një shkelje të rregullt të transferimit lojtarëve nga ajo kjo gjëja, atëherë ka përsi. Tash unë se ndërpreva, analitë flasim. Klubi po prit njerëz se po flet për një gjë që nuk e ke qartë. Unë kam pyetur Biles kur kemi hinte ativa për të diskutuar me këtë, kam pyetur specialistët, thash ne po diskutojmë që të marrim 2 lojtarë këtë Gjirokastër. Kemi ndonjë problem me rregullat e transferimit lojtarëve në mënyrë absolute? S'ka, nuk ka. Në federatë kam pyetur në mënyrë absolute ja. Po këtë bëri dhe Partizani, mos e bëre ti. Atë më falni mirë, po këtë për Partizani kam konvencion. Dhe atë ok vazhdoni negociatat. Pastaj jam takuar me presidentin e Gjirokastrës, edhe kemi biseduar jo një herë, mbi 3-4 herë për këtë probleme. Dhe kemi rënë dakord. Dhe sa ram dakord për kartonin, për vlerën e lojtarëve gjithë. Sa e more tani, se ka shumë, sa i bleve 2 paketë? 20% kartonit. Jo, si 20%. E tha, 20% kartonit në rrasë e do shitet. Jo, sa i Gjirokastër, se na duhet dhe në i lajmë. Më falë një minutë, se sa e kemi blerë ato janë transferta me bankë dhe verifikohen lehtësisht. Nuk bëjmë ne këshu, si shtonë disa gazetarë, që thonë që kujtojnë se lekët shu i kanë dalë rrugë, hajde se ato janë me transferta bankare, 20.000 euro, njëri më duket edhe 50 tjetër, diçka e tillë, edhe paketë, është marrë paketë dhe vlera kartonit. Pra ka një kontratë të deklaruar, ka transfertat e bankës, janë të gjitha atje, nuk ka nevojë të shpikin dhe të shpifin pa fund. I ka dhënë premi Kuksi Gjirokastrës se... Jo, ma nuk... Zotin Gjitsi, po kisha unë me Zotin Gjitsi. Tani, nuk kuptoj, nuk tha njeri këtu fare për këto raport që thoni. Unë po të them fare thjesht. Media nuk ka shpifur fare. Media tha, me lekët e Kuksit u paguan rrogat dhe premio. Ka shpifje këtu? Kush thashe themi këtu? E dyta. Ashtu si shkam thënë dhe për Partizanin. Partizani futet të blej Rocën, ose kërkon Rocën, ose kërkon Shkurtaj. Ashtu si shta dhe për Tiranin. Ka shpifje këtu? Gjode, jam i sekund, po se ndusho. U tha, pyetje u po, keni dhënë ju para për të rafur luftëtarë, pyetje ishte. Lije me ndeshën, jo, a keni paguar lojtarët? Zoj Gjirokastrën të fiton të kundër Partizanit. Unë si gazetar e bëj kështë. Po së gazetar ty është gazetar. Të qa është investigim është? Dhe fakte, po në Shqipëri vritën 126 veta. Po e ti sa para ka vën nga do që ka marrë presidenti i premio. Seriosisht e keqë Gjirokastra nëse merë lekët do mobilizohet kundër Partizanit. Ai lojtarë që do shkojnë të Kuksit do në dalin kampion, do në Partizanit. Nuk rëtullohet kampionati rreth Kuksit e Partizanit.
Gjirokastra duhet i fitojnë ndeshjet për vetë në vetë. Nuk ka nevoj që t'ja bëjnë ndejnë Partizanit. Gjirokastra... Jo, lojtarë, të dy lojtarë lujtëm për të dalë kampion vetë. Dalë kampion. Më falë. Se do ishte diferenca 7 pikësh. Pyetja është ime është kjo për luftëtarët. Kush ta shethemi këtu, për gazetarët? Po dhe kjo që të ishtë opinion, luet më vetë në vetë. Opinion më dhe thot gazetarë. Opinion, gazetarë, ti si gazetarë. Gjode, ti si e gazetarë, ti e opinionist, si puna ime. Opinion do të opinion thua e qa duash. Ora atë gazetë sa lezoj fare, unë po them për të dhjetë Më falë, opinion thua e qa duash. Po pse flet kot? Një gazetë, jo s'flas kot, po të them që rruga logjike kanë qenë këto. Ora shpifje po them. Si shpifje më zoti gjithë? Po shpifje, nuk ka thënë njeri që juve blet arbitrat. Nuk ka thënë njeri që juve blet lojtarët e Partizanit. Ti the ka thënë Mezani që na ka dhënë premie Kuksi për fitoshin. Mezani tha që premio morëm. Premio. Mezani ka të gjithë premio morëm. Tani si mund t'ja premio një klub që s'paguan pagat e lojtarëve? Qa premio do ja? Ata s'kan turp më s'uat të rogat lojtarëve. Si shumë s'uat të tjere. Po si mund t'ja pësh premio kur ti si e proga? Unë si bëjmë Gjirokastra mordaj. Po jo është thjesht më zoti Gjitsi, ti nuk je premie kur s'ke dhënë rroga, ti je proga, je model, president model në dhënien e parë. Falë minutë. Politika e tij ka kjo moment. Po gazetarët e kanë. Ju thatë soni shpifën gazetarë. Ai premio je për po nuk është shpifje mos e thosh gazetari që po jo nuk është shpifje, nuk është si shpifje. I ka dhënë premie Gjitsi Gjirokastra për çfarë? Unë nuk them shpifje, unë them ke fat zoti Gjitsi. Është tash e them thash unë që nuk duhet vërtetuar pastaj më burr. Po kështu mendoj ai. Kështu mendoj. Ore më falë minutë. Je lojtari më që ti thua shtetit ke dhënë premie për Gjirokastra me fitu kundër Partizanit, do të kesh provë. Jo s'ka thënë kështu. Me lekët e që mori nga Kuksi, stimuloj skuadrën me Gjirokastra. Shpëtoj skuadrën nga shpërbërja. Ja ku që nga përmendur Kuksi, Unë se kam shit gurit, që shita gurit, dhe me lekët e gurit tani ke bler 10 që mi dha ostende mu për të paguar këtë. Llogari e klubit, se çka llogari në vet, Gjirokastra unë s'di ç'a bën me lekë që shet lojtarë. Po Gjirokastra është pranë shpërbërje. I premton lojtarëve premie, i premton lojtarëve që premton paratis, siç bën me dividim. Nuk e shkelur asnjë nen të ligjës për të gjasin këtë. Ti je fair play. Dhe edhe në deklaratën e trajnerit Gega sot po ta shikoje kishte një lloj donde të shprehte që të Partizanit i luajnë fort. Le t'i luajnë Partizanit kështu, tha. Domethënë mobilizimi e konsiderojmë gjë pozitive. Megjithatë mua m'pëlqen që i luajnë fort. Domethënë donte të tregonte me fjalë tjera që luftari ka luajtur fort. Po kush gabi këtu? Po jo më mirë shumë si ka u analizoj, le ta analizoj tani. Po më thua që Rafi Koçi ka premie, dha Partizani luftëtarit. Po. Po. Që të Rafi Koçi. Nga Durrësi. Apo Durrësi? Po qa janë to, më këto janë... Po sot në gjë më s'ka si shkelin... Jo, po më kjetë vërteta, as Durrësi, as Partizani si ka dhënë Kastriotit, as si ka dhënë Lufta, as Kuksi. Shiko, e di kush është... Sepse jemi në akoma në mes kampionatit... Po nuk ka të njëri më që ke dhe thanë, shqitja lekëve që morën nga kartoni, lekët që morën nga kartoni, i bën lojtarë të bënin futbol. Sa njëri se di se kush dhe kampion. Dy konsiderata, e para, unë nuk besoj se i bën mirë futbollit shqiptar që të bëhen diskutimet tilla, cilat pavarësisht ligjshme të paligjshme krijojnë atë idenë që ky është një futboll me alliçverishe. Kur kanë pasur i kemi thënë edhe s'kemi pasur kur janë fakt. Po në momentin që ne tash edhe kur nuk kemi, mundohemi të krijojmë idenë që shiko, ky është futboll i pandershëm, i pavlefshëm, i korruptuar, i bler, i shitur, atëherë kjo nuk është e drejtë. Sepse është një produkt që prandaj nuk ka njerëz në stadium, prandaj nuk ka sponsor, sepse nuk vinë thonë në një vend që ju vetë thoni, ju vetë, zotë e punës thoni që s'bën. Edhe është paradoks që unë nuk kam dëgjuar ndonjëherë në historinë e sportit që njerëz vetë ata që janë aktorë, regjizor, që janë pjesë e këtij, të dalin dhe të thonë që ky është futbolli i bler, ky është futbolli i shitur. Mua më duket se kjo është punë preventime, po ti ishe do thosha kushdo që flet duhet ta çosh në gjyq, ta hedhësh për shpifje edhe ti marrësh parat. Po federata është se ka një liga profesioniste për federatën. Ju keni pasur akuza pa punë për federatën. Nëse akuzon federatën po ti po akuzove federatën këta janë ushtarë të federatës. Çfarë janë këta? Akuzat s'kan qenë opinionet mia dhe janë të bazuara. Më thuaj një gjë që unë nuk e kam pasur të argumentuar kur e kam thënë. Po unë është tjetër gjë, të thuash
që federata nuk mbështet klubet, apo jo? Është edhe thua që federata duhet punojë më tepër që të promovojë. Së hafte, s'punone, paracaktohen fituesit, paracaktohet kampioni. Çfarë s'është këtu? Po në studio bashkë kemi qenë gjithë. Kam thënë, nuk them vetëm për ty, po them. Kur të gjithë bashkë kemi thënë që më fali sekond. Po shqiptarëve s'u themi dot futbolli shqiptar se është ky, ka qenë me Vlorën ky dhe ka ndier kurriz ky çka kanë për Vlorën. Kam thënë kur gjyqtari Jorgji në Kukës ndeshën me Korçën, apo jo? A se mban mundi? Okej, mban mundi. Apo jo, kam thënë që ky është një arbitër që nuk kam thënë e ka blerë Safeti, nuk kam thënë e ka bërë, për këtë kam thënë që ky gjyqtar ka gabuar duke komentuar në atras. Po, jo, kam thënë të njëjtën gjë për Korçën kur e kam menduar që kështu. Po, kjo nuk do të Korçën ndaj Korçës, çata ndihmojmë tash, s'merrem. Dalim jashtë linjës, lutem. Kemi dalë jashtë linjës. Unë nuk besoj se ne duhet hapësirat që fliten për futbollin ti trajtojmë këtu, unë vetëm një gjë thoja. Unë habitem se si një klub si Luftëtari, i cili është në problem shumë të madh klasifikimi, i cili rrezikon klasifikimin, apo jo, në mes të kampionatit, në vend që përforcohet, shet 2 lojtarët më mirë që ka. Për mua kjo është, dhe ky është diskutim që duhet bërë. Kjo tregon qartë që ka probleme me financat. Kjo tregon qartë që ai s'kish lek do shpërbërë. Tani duhet normale. Pyesë gazetarët që ata shes këtë se janë në vështirësi financiare, ata shes të lojtarët. Dhe me kolegë mund të bëjmë një analizë. Mos pesne, federata dhe ligje, s'ke pare mos u fut në ligje. Ne mund të bëjmë një analizë. Mos lojtarët kanë pa marroga. Lojtarët kanë pa marrogat atje, po jep premio. Çfarë është turmo? Tu jap rrogat, jo premio. Tu jap rrogat, jo premio. Ai s'ka dhënë rrogat, po jep premio. Çfarë premio po jep klubi se bëjmë? Ajo është një përgjegjësi që ka vetë ai dhe do ta zgjidhë vetë. Po flasim për morale, për nder. Për atë që intereson kampionatit shqiptar, dhe për atë që intereson ecurisë të tij në 2 fazat e tjera, në një farë mënyrë më duket sikur kjo është një ngritje e flamurit bardh nga ana e Luftarit, dorëzimit. Kemi bërë edhe ne kërkesat tona për të marrë lojtar, tha Mezani. Okej, nuk do gjenë zëvendësuesit perfekt të rotajt dhe shkurtajt. Unë di që kur të bëjmë kuksi, me zanë lojtarë mirë. Tash nëse gjenë 2 lojtarë më të mirë se sa roca. Patjetër jo, pa thash. Do të them vetëm një gjë, Gjirokasa për shkak se ka menaxher të mirë dhe nuk është ere parë që nxjerr lojtar të mirë, sepse edhe Korçi dha 2 lojtarë super lojtarë. Ka pasur merkato që vitin e kaluar. Pra dhe po të them edhe një gjë tjetër që ta dini ju. Në bisedë që ka pasur me president Gjirokasës, ka 4 lojtarë të një këtij niveli që do i marr se ku i gjen ai njeri, se nga i gjen ai njeri, unë e di. Por digje që kur i sjell këtu, ato ne i kërkojmë. Po patjetër. Dhe kjo vjen shumë keq edhe për klubin tim, edhe për menaxherët e klubit tim, që nuk janë kaq të aftë sa të marrin lojtarë të tillë dhe ti kemi ke kuksi. Kjo është aftësi, më falni minutë. Kjo është aftësi. Po 2 vjet ka Gjirokasa në Superligë më burrë. Dhe i merr kryesisht në pjesën e Greqisë. Unë nuk po them që i kanë lidhjet shumë të mira me Greqinë. Vetëm një fjali. Unë nuk po them që ka përgatitur kuksi. Këtë vit dështuan me blerit. Kush? Gjirokastra, sa vend fundit. Iku bregu Abazin nuk e zëvendësuan si bregun me Abazin, apo se. Po dhe besoj profesor, edhe interesi në ishte për të zëvendësuar. Abazin i doli shkurtaj me këtë rocën. Jo, ai ishte sekretar. Po roca aty ishte. Nëse 2 vjet që shkategori. Ne këtu jemi. Po pra, ja i shiti. Ne këtu jemi. Nëse do të heqë Luftari këta, hoqi këta 2 lojtarë të mirë. Ndër më të mirët e kampionatit, për mua Roca absolutisht ndër më të mirët e kampionatit. Dhe i zëvendëson me 2 tjerë më të mirë, unë do jemi pari do them, ka drejt. Nuk ka si do gjithë më të mirë. Por sot që flasim, mua më duket se Luftëtari ka firmosur kapitullimin duke hequr 2 nga lojtarët më të mirë dhe unë besoj që në fazën e 3-4 ka do ketë probleme. Nëse do jetë kundër, do ketë probleme. Nëse Luftëtari do të ketë probleme, do të zbresin kategori më poshtë, nuk do të arrijë do të mbijetojë atëre transfertat dhe afrimi lojtarëve do të uli, kuptohet edhe vlerën e tyre në një farë mënyre. Profesor. Jo, unë flas, më fal. Po, vazhdo. Unë flas teknikisht. Unë gjithmonë kam qenë partizani asaj, gjithmonë kam qenë partizani, periudhën e analizës s'kam afruar lojtar. Don pa i njoft sidomos futbollist nga jashtë periudhën e janarit është shumë basi rrezikshëm. Shumë e vështirë, po. Sepse për shembull luftëtari mund të largojë shkurtaj tash, që për mua absolutisht është një nga nuk është mendim absolut, por mendimi im që është një nga sulmues më të mirë kampionatit shqiptar momentalisht, por mund të ketë cilësi shumë më të mira se të shkurtaj,
po do kohën e adaptimit në skuadrë. Kurse lëvizja që bëbon Kuksi, për mua shumë e zgjuar. Për arsye se merr 2 lojtarë paket, Rocajnë mes fushor dhe Shkurtajnë. Futbollistë që e njohin shumë mirë kampionatin shqiptar, është që dyshe jashtëzakonisht dihet se si luajnë, por marrja e lojtarit nga jashtë nuk e zëvendëso kurrë. Tha Gjici, menaxherët Gjirokastër, dështuan këtë sezon. Iku Bregu me bazën, luftëtarët vjet ishin nga skuadrat më të mira. Kupët e Europës. Ikën 2 lojtarë cilësor, nuk i ka zëvendësuar kurrë, sepse nuk e zëvendëson. Po jo, dhe interesi profesor më duket sikur nuk është për të zëvendësuar. Sikurse në janar nuk e zëvendëson kurrë. Jo, po dhe vetë interesi tyre ka përshtypjen unë nuk është të zëvendësoj lojtarë të të njëjtit nivel, sepse ka kosto të larta. Ne shohim një Gjirokastër sot, edhe ne na ka vënë vështirësi, pra ka ekipin brenda, e ka ekipin Gjirokastër. Po e ka më tani se ku çalon problemi menaxhimit ose ana financiare është problem krejt tjetër. Por lojtarët i ka të gjithë. Dhe nuk ka dështuar nga sa i përket që si ka lojtarë. Lojtarët i ka. Do ta shpjegoj. Pse e ka akoma ekipin luftari. E ka sepse ka 2 lojtarët kryesor mesit fushës, Ramadanin dhe Aleksin, bazën e skuadrës që kanë 3 vjet që luajnë. Ka Shkurtajn me Rocën që kanë 2 vjet që luajnë. Pra do ngeli Ramadani vetëm me Aleksin. Po ti ikë dhe Shkurtaj e Rocaj, jashtëzakonisht do ketë akoma probleme, si që kishte në fillimin e fazës parë. Pra shumë më vështirë, ti ke morë, sa futbolista tu i ke morë 2-3 vjetë. Mund të kenë, ti kanë prezentu, janë lojtarë me cilësi, të jashtëzakonshëm, kur vinë këtu, ku janë? Pra, unë do ta shikosh, unë flasë profesionalisht, do ta shikosh rendimentin e Shkurtaj me Kuksin. Profesor, u ka përdi... Se lojtarë që e njohin ambientin, e njohin kampionatin shqiptar. Kjo është shumë e rëndësishme. Unë do kisha dëshirë ta merrte Partizani Shkurtaj. Ne kishim një sulmues. Me këtë çmim që morëm Shkurtaj, ne kemi një sulmues nga Çipër që ka bërë 16 gola deri tani. 4 gola do bëj këtu kur. Në minutë. Por vetëm se ishte lojtari i huaj dhe në krahasim me lojtarin shqiptar që e njeh terrenin shqiptar, e njeh kampionatin shqiptar, ne zgjodhëm që të merrim Shkurtaj. Po, kjo është periudha e janarit. Periudha e janarit. Kështu që do të thotë, dhe një lojtar që kishte bërë shumë gola. Gola shënuesi mirë shumë, i tretë ose i katërt më ka bërë Çipër. Grek apo kështu? Po shkruan sikur. Tani ne zgjodhëm shqiptarin. Çfarë ligë? Ligë parë? Në Çipër. Tash mbyll merkato zotë Gjici apo prisni të tjerë? I pyetje se ti ato ke marrë shumë futbollista tuaj këto vite. Apo jo. Me cilësitë e këtij futbollistit ka Kipër, ka ardhur ai futbollist me kërkolim shumë të mirë nga jashtë këto vite, që ta kanë prezantuar të jashtëzakonshëm bë gola. Ore, më mësoi. Edhe jesh gënjyk kur kanë ardhur. Unë jam zhgënjur nga një lojtar nga Izraeli, pra. Që e mora dhe e mbajta 1 muaj gjysmë, në fakt atje me civin që kishte lojtari jashtëzakonisht shumë i mirë, ku erdhi ke Kuksi, nuk u përshtat dhe vendosëm që ta heqë. Kjo po është rreziku i janarit. Pra ne kemi marrë një kuptim me të dhe sepse nuk u përshtat. Nuk u përshtat fare. Kjo është që them që është periudha e janarit ti ke marrë lojtarë të gatshëm. Ne plus kësaj është edhe kufizimi i lojtarëve të huaj, se s'le blesh më shumë, ne 5 të huaj kemi. Meshim prap të huaj nuk ja vlen. Kështu që morëm Rocën e morëm Shkurtën dhe prap nuk ka marruar sepse do ke edhe të tjerë. Jo, dështa thoshe këtë fjali do të vazhdoj merkato e hapur për Kuksin, patjetër. Sikur u ka përdi pak Partizani sot, zoti Duro, si e shikoni? Jo, unë për Partizanin sigurisht që unë kam qenë larg, por i kam ndjek gjithë, jo vetëm Partizanin, që patjetër ndjek më interes, është normale, por gjithë kampionatin shqiptar e kam ndjek me vëmendje nëpërmjet paketës Supersport, aty ku jam në Kosovë. Partizanin duhet flasim më gjerë, jo vetëm për një ndeshje, në takot flas domonë them fjalë më të mira, për arsye sepse sot është në vend parë, ka pasi stabilitet në 2 fazat e para, sigurisht ka pas një ngërç të 4-5 ndeshjet e fundit, por përderisa është në vend parë, normalisht fjalë më të mira për gjithë skuadrën, për stafin teknik, stafin drejtues. Por asgjë s'ka mbaruar. Sigurisht që kampionati është i gjatë, është shpallë kampion dimri, por kampionati do jetë akoma më shumë, më i ashpër. Shenjat po i trego Kuksi, që ka pas ecuri shumë mirë këto 7 javët e fundit, por edhe me këto goditet që po bën, tregon që do jetë pretendent
serios. Disa thonë që Partizani është shumë më afër se herët e tjera të titullit. Është më afër sepse do të jemi realist, besoj edhe paneli do më pranoj, është i kampionat që ka ekuilibër, nga vendi i fundit deri ashtu, por nuk ka cilësinë, sepse mos harrojmë se nuk është Skënderbeu i viteve të fundit, sidomos i vitit të fundit. Pra, këtë moment të Skënderbeut, që bëri fazë shumë mirë, fazën e parë, ka probleme, duhet të shfrytëzoj shumë Partizani këtë vit, Kuksi, gjendjen e Skënderbeut. Sepse Skënderbeut, jemi realist, ka qenë skuadra më e fortë. Unë përsëri them që Skënderbeu, në qoftë se presidenti Skënderbeut Zoti Takaj, por pos problemeve të dënimeve, janë arsye tjera, skuadrën e ka, në qoftë se ai do hyjë përsëri me mendimin për të fituar titullin kampion, përsëri do jetë pretendent serios. Por, thash, Partizani, Kuksi janë patjetër, dy pretendentët serios, Fustu edhe Tauton, ndoshta flasim më vonë, e them me bindje. Pavarësisht Tauta është një skuadër që ka ndërtuar jashtëzakonisht mirë këtë sezon, ka lojtarë me shumë përvojë, ka futur në skuadër kampion si Idje, Osmani, Bici, Progri, të alternu me disa lojtarë shumë tri të mirë, ka marrë 3 lojtarë që unë i njoh shumë mirë nga flamurtari, nuk çuditem si i ka lëru flamurtari, si Bici, si Dibe, që për mua ishte një nga mesfushorët më të mirë kampionatit shqiptar, edhe Kamara, që po japin kontribut jashtëzakonshëm këtë Teuta. Do të flasim pak më vonë, profesor, për Teutën, po ndalemi pak te Partizani, sepse Partizani sot, për ndeshjen unë e kam parë, normalisht nuk ka luajtur mirë, po Partizani gjithmonë një skuadër ka marrë maksimumin deri në këto momente. Për mënyrën si shkoi loja, e kënaqur Gega me 1 pikë. Nuk luajti mirë, shënoi një gol shumë bukur Mala, por gabojnë atë armën më të fortë që ka Partizani, që kur shënon ka një mbrojtje jashtëzakonisht solide dhe goli ka qenë amatoresk, ka qenë 4 futbollistët të Partizanit me një lojtar të luftëtarit dhe u godit që arriti, sepse nuk arriti shfrytëzoi atë momentin më të mirë që ka Partizani në aspektin mbrojtjes si skuadër. Megjithatë, nuk meritoi më shumë, ndoshta luftëtari ka luajtur shumë mirë pjesën e dytë, e mposhti dominoi në gjitha aspektet. Përgatitje fizike, u ndje një përgatitje mirë. Është problemi edhe fizike dhe taktikisht, pra ishte gjithmonë më në kontroll të lojës në gjitha aspektet dhe mund fitonte luftëtari në fund. Ndikoi dëmtimi Hoxhës psikologjikisht? Hoxha, psikologikisht jo, sepse Hoxha kur doli ishte ndeshje 1-1, Hoxha patjetër është pikë jashtëzakonisht e fortë, mund të them 67% e skuadrës Partizanit është Hoxha. Jo këtë tani, por nëse shpëtoi Partizani nga Hoxha shpëtoi. Nuk e kap vetëm këtë ndeshje, unë them po. Jo, po, është lojtar shumë kryesor, pra siç po thot profesor, është 70% e skuadrës. U përmend atë shparke, jo se kam idin këtu. Ky ka bëj paraqitje të jashtëzakonshme. Shpikë fort me përvojë, i ka dhënë jashtëzakonisht, sepse portieri i tij edhe mund të gabojë, edhe Hoxha mund të gabojë, Idi. Por unë si trajner, kur kisha shehën për shkak port, Hoxhën, kisha sigurin maksimale. Mund bëj gabim edhe shej edhe Hoxha. Por trajneri është shumë aspekt, është shumë i ngrohur gjatë gjithë ndeshjes. Mirë, shikojmë disa momente që kemi veçuar nga ndeshja mes luftëtarit dhe Partizanit, në mungesë Albano Janku sot për një problem familjar, do t'i trajtojmë këtu të gjithë së bashku. Shikojmë rastin e parë, regjia do të ndihmojë me pamjet më një herë. Ky është momenti i parë. Pozicioni është lojë për luftëtarin, diskutohet këtu. I dukshëm është. Jeni dakord, është anulluar për pozicionin e shloje, është ngritur flamuri, është e dukshme, të paktën në... Të dyja janë vendimit. Okej. Mirë, goli anulluar i Bardhit? Edhe ky. Offside. Edhe ky pozicion një shloje? Kamera bravo, për herë të parë po na japin. Këto janë të dyja rastet regjia, nëse ka diçka tjetër? Që s'ke nevojë për Albano. Vetëm... Edhe për plasja e trashit me Demos, momenti i dëmtimit Alban Hoxhës është ky. E shikojmë. Unë besoj që... Nuk ka një dëmtim në shpatull
nga komunikimi që ka bërë me mediat vetë trajneri Skënder Gega, nuk është një dëmtim i rënd dhe besoj që do të jetë një rikuperim i shpejt. Dëmtimi Ramadanit që duhet të jetë shërim sa më të shpejt se janë djemë shërim sa më të shpejt dy lojtarëve shumë të rëndësishëm. Besoj se s'ka dashje në këtë rast, apo jo, profesor? Sulmuesi i Gjirokastrit në atë moment për shembull edhe mund mos kërcente. Edhe mund ta rute pak më shumë portierin. Në atë moment mos besoj që ka dashje. Ja dhe momenti i trashit që anonçova pak më parë. Ka patur një prekje me duar këtu, tek momenti i trashit. Këtu vjen është fundi ndeshjes 7 minuta para ndeshjes, nervat janë të ndosura. Marr karton verdh të dy kështu mjafton me aq. Mjafton me aq. Okej. Mirë, do ta mbyllim këtu diskutimin për luftëtarin Partizani, do të shohim pas publicitetit fitoren e Kukësit me Kastriotin dhe barazimin të TTU-s me Laçin. Babagjyshi ka ardhur me pakot shumëta në këtë fund vit për skuadrën e Kukësit. Përveç rezultateve të mira që ka marrë skuadra dhe ngjecje së kundërshtarëve direkt, Kuksi ka bërë mirë detyrat e shtëpisë dhe ka fituar me një rezultat pastër përballë skuadrës së Kastriotit 2-0. E gjitha kjo në një takim zhvilluar në stadiumin Elbasan Arena për llogaritë e javës së 18 të kategorisë superiore. Goli për verilindorët ka ardhur që në mëngjesin e takimit, pikërisht nga futbollisti Limaj, i cili ka zhbllokuar rezultatin me një goditje të fuqishme nga jashtzone, 1-0 për Kuksin dhe starti është perfekt. Më pas në minutën e 35, sulmuesi Reginaldo dyfishon shifrat duke realizuar me kokë 2-0 për Kuksin dhe duket se fitoria është siguruar për skuadrën e trajnerit Armando Cungu. Me këtë rezultat skuadrat shkojnë në dhomat e zhveshjes për të qetësuar organizmin dhe për të freskuar idet. Pjesa e dytë vijon me 2 zëvendësime për 2 ekipet. Kastrioti largon futbollistin Sheu dhe fut Cacën, ndërkohë që verilindorët largojnë Maliqin dhe në fush futet Rumbullaku. Në harkun kohor të pjesës dytë, Kuksi tregohet i vëmendshëm dhe kontrollon lojën duke administruar rezultatin, por nga ana tjetër skuadra e Kastriotit duket e pafuqishme për të ndryshuar rrjedhën e kësaj ndeshje. Gjithsesi në minutën e 75 shfaqet skuadra e Kastriotit te zona e verilindorëve. Bardi bën gjithçka mirë, pason për Cacën, por goditja e tij kontrollohet lehtë nga portieri Frashëri. Në minutën e 84, Hyseni nga e majta mundohet futet në zonë, por më pas preferon të gjuajë në hyrje të zonës dhe topi është i lehtë për duart e portierit Frashëri. Përfundimisht 2-0 për Kuksin, i cili tashmë gjendet në vendin e dytë, 3 pikë më pak se Partizani i vendit të parë. Ndërkohë nga ana tjetër Kastrioti vazhdon të ngjelet në zonën frigorifer, duke u renditur i fundit me 10 pikë të grumbulluara, 5 më pikë se Kalmza, e cila gjendet e parafundit. Jemi sinqertë dhe më shumë i kënaqur me djemt, kanë bërë progres shumë madh, që nga dita e parë deri më sot, kemi treguar dhe dëshmuar në fushën e lojës me lojna, sikurse së fundit edhe me rezultate. Në momentet caktuar të lojës, sidomos pjesën e parë, thënë drejtën kishte i fije nervozizëm, nëse mund të thamë kështu tek sportistat. Kjo erdhi edhe si pasojë, thash, e dëshirës, por edhe presionit për ta marrë rezultatin. Por ishte shumë e rëndësishme që i morëm atë çka kërkuam sot. Kur vjen një situatë e tillë dhe skuadra çuditërisht son 2 gola që mund të evitoheshin shumë thjesht. Pjesën e parë, ndërsa pjesën e dytë nuk ka asnjë lloj reagimi. Kjo tregon që niveli sigurisht që dihet është i ulët i lojtarëve. Reagimi si klub nuk merr asnjë lloj mase për të menaxhuar dhe për gjetur lojtarë të tjerë. Nuk mund të punoj me djemë që s'kan dëshirë. Perla Sherif Kallakut shpëton TTU-n nga disfata në Nikodovana dhe detyron Laçin të kthehet me 1 pikë në shtëpi. Barazimi 1-1 ishte rezultati më i drejtë në një ndeshje emocionuese. Bregdetarët e mbyllin gjysmën e parë të kampionatit në podium, 4 pikë pas Partizanit kryesues dhe brenda objektivave sezonal, ndërsa kurbinasit e shohin veten në mesin e artë. Takimi nisi me Laçin më kërkues që jep sinjalin e parë që në start. Fan nga i kërson rrezikshëm drejt zonës, Berisha ndodhet aty, por Gjorgjevski është më i shpejt dhe fiton duelin duke larguar në këndore. Rugni provon të vërë në vështirësi kundërshtarin me inkursionet e tij në krah, por kurbinasit lën pak hapësira. Në të 18-ën Berisha bën gjithçka mirë në krahun e majt dhe shërben për shtubinën. Shkodrani impenjohet, por nuk arrin ta devijojë sferën në rrjet. TTU takuan shumë në këto minuta presingun e vazhdueshëm të kurbinasve, të cilët e kërkojnë golin nëpërmjet kundërsulmit. Kamarat tenton portën në të 28-ën me një gjuajtje nga distanca, por i mungon saktësia.
Vendasit i shkojnë shumë pranë avantazhit në minutën e 31, por si B ashtu edhe Shkalla nuk arrin të finalizojnë nga shumë pranë vijës fatale. Mbrojtësi edhe pse shumë afër e dërgon topin mbi travers. Fanga është një kërcënim në çdo zbritje në sulm dhe në të 37-ën, servir një top të mrekullueshëm për Shtubinën. Shkodrani nga një pozicion i favorshëm nuk e ka të vështirë të shënojë. Lojtarët e Teutës protestojnë për pozicion jashtë, por për gjyqtarin gjithçka është e rregullt. Ky fraksion u mbyll me Kurbinasit në avantazh, që u treguan cinik duke shfrytzuar në maksimum rastet e paraqitura. Në disavantazh, këmbi nuk ka çfarë të humbas dhe nis të dytën duke larguar Gjorgjevskin të dëmtuar për Vecajin, një forcë më shumë në repartin e sulmit. Teuta hyn në fushë karikuar dhe menjëherë ka një mundësi të mirë për të vendosur baraspeshën. Latifi jep një asist perfekt për Kallakun, i cili edhe pse në një pozicion të favorshëm nuk arrin të shënojë. Shkëmbi freskon sërish sulmin dhe në minutën e 51 largon Kamara për Vilën. Në këto minuta loja flet për dursakët që e dominojnë Laçin, por Kurbinasit mbyllen mirë me prengën që udhëzon t'i ulin ritmin ndeshjes. Në të 68-ën Laçi shkon shumë pranë golit të dytë. Eler provon me një luajtje nga distanca. Topi devijohet nga Osmani dhe shkon mbi travers. Nga ana tjetër Teuta përgjigjet me Latif, i cili shpërdoron një mundësi të artë për të barazuar në minutën e 73. Osmani kroson drejt zonës, sulmuesi devijon por jo në rrjet. 2 minuta më vonë është Vila që ka një mundësi të mirë, por as Dursaku nuk arrin të shënojë. Gjithsesi për të vendosur ekuilibrat mendoi Sherif Kallaku 3 minuta përpara fundit. Mesfushori shënoi një gol të shkëlqyer duke ekzekutuar në perfeksion një goditje dënimi. Selmani nuk mundi të bënte asgjë përveç se të shoqëronte me sy sferën që përfundoi në rrjet. Në shtesë vendasit mund të kishin dalë me 3 pikë, por Lorenzo Villa nuk arriti të shënojë pas krosimit të Prognit nga e majta, me sferën që përfundoi mbi travers. Gjithçka mbyllet në barazim, 1-1. Të bëjmë një ndeshje me 2 pjesë, një pjesë të parë jo të mirë dhe një pjesë të dytë shumë të mirë. Pa të mundësi që të shënonim një gol më shpejt për të barazuar rezultatin. Nuk e arritëm në fund dhe mendoj që për këtë janë për të përgëzuar edhe futbollistët që pjesën e dytë dhanë më shumë, bën më shumë për të kërkuar, për të ndryshuar rezultatin, por fati jo gjithmonë t'i jep atë që t'i bën në fushë. 3 rezultatet mund ishim mrena. Luajtën 2 ekipe që dhanë maksimumin, ndoshta rezultati i drejt, por megjithatë mund vi keq që huma 2 pikë tjera. Mendoj që luajtëm shumë mirë, çunat e mi dhanë maksimumit, kontrolluam lojën. Ata e bën me golin me goditje standarde që u realizuan në mënyrë perfekte, ju uroj çuni që e bëri. Nuk du ta komentoj se si reagoi arbitri ose si ia dha këtë ndërhyrje. Ndoshta ai e ka pa, ishte ndërhyrje e shpejt, vendimi i shpejt. Rikthehemi në studio, do të flasim pak për Kuksin në mënyrë të veçantë. Rasti Musolli, zoti Gjitsi, të roqi shumë vëmendje. Në fillim e largua, çfarë ju bëri që ta riafronit sërish? Mos e kam larguar në Musollin, nga dalin këta prap shpifje për largimin e Musollit. Prap gazetat merremi me këto shpifje pafundësisht. Ja kam sqaruar me një studio tjetër që kam thënë që Musolli erdhi më kërkoi mua dhe tha që duhet shkoj të rinë Kosovë. Diti që morin telefonin ishë në Kosovë, presidenta du të takoj sa të bisedojmë një qka. Okej, dhe shkur dhish, klasim. Dhe më thot që duke që në Kosovë, ndoshta ka pas në oferta ndej, nuk e di, tha, deri sa të vinë gjenje për të futbol, du të rri pranë shtëpis të familja ime në Kosovë, dhe pastaj tha, kam një bised, një ofert nga një klub i Kosovës. Tani, unë nuk doja ta pengoja, sepse realisht Musolli është një lojtar që ka dhënë kontribut shumë ke Kuksi. Edhe ka qenë në 10 në sa i përket disiplinës e shumë faktorëve tjera. Ka gati 6 vjetë që është Kuksi, më shumë se 6 vjetë. Dhe kuptohet që është lojtar i rëndësishëm i Kuksit. Atëherë bisedoa dhe me menaxherët dhe thanë që nëse ne, po t'i japim okejnë Musollit, do thotë që do shkputet përfundimisht nga Kuksi, se kështu i binde. Dhe thanë, atëherë vendosëm Musollin që të shkojnë në Kosovë dhe i thash, dëgjoj, nëse ti nuk gjen dot, asnjë lloj, nuk gjendesh mirë atje me, deri në Kuksi ke të hapur. Kur nuk ka qenë... Deri këtu jemi okej. Kur nuk ka qenë... Kjo është të sqaruar edhe nga vetë stafi Kuksit në studio, por pas këtij momenti erdhi një ofertë nga Flamurtari, nga kampionati shqiptar. Këtë se di. Këtë prap ju e dini, unë nuk e di. Ka thënë Musolli që kam një ofertë nga Flamurtari. Dhe atëherës, mas 4 ditësh, që u bë kjo bisedë, ideja ishte të vitet merrte letër Musolli dhe të shkonin në Kosovë,
lidhe kontratën me, ku dëgjom, një ekip në Kosovë. Se me cilin ekip, nuk e di. Me Prishtinë apo në ekip ti nuk e di. Atëherës më merr përsëri në telefon në Mussolli dhe thotë president du më të taku se kam edhe gjë tjetër për sqaruar. U kthy, më takoj. Tha dëgjoj, tha unë kam vajt ke familja ime, tha dhe kemi përjetuar jashtëzakonisht keq largimin nga Kuksi. Po mirë më Mussolli, ti se ke bisedu me familjen që kërkove largimin? Tha jo, po se kisha menduar kështu, tha. Por thash kush të largoj nga Kuksi ty? Ti s'të largohesh nga Kuksi. Nga ne jo. Nëse largohesh vetë me zor s'majmë ne. Kam folë dhe me plakun e Mussolli dhe realisht unë ndjeva shumë keq edhe plaku Mussolli dhe kishte përjetuar jashtëzakonisht keq. Dhe i thash përmendimisht Mussolli, dy gjëra kemi mu, do të rrish ke Kuksi, ta mbyllësh karrierën apo do të ikish? Jo, do rri ke Kuksi. Dhe deklaroi që Mussolli sa ketë mundësi për të luajtur futboll, Kuksin e ka aty, e ka të vetin. Duke qenë se dhe media është një çik e vëmendshme ndaj këtyre gjërave, shumë e vëmendshme për çpif. E trajtuam pak si një... Jo, vetëm media shpif. Si një gabim të zotit Gjitsit, cilin e rregulloi shumë shpejt. Absolutisht as një gabim s'kam bërë unë, ore, se kam kërkuar unë largimin e Mussollit, po them edhe herë. As klubi se ka larguar Mussollin, kur? As do ta largonte Mussollin kur? Se e para punës që ne do të kuptojmë gjë. Mussolli ishte dëmtuar nga Kuksi. Dhe nuk ka shans të largohet një lojtar i dëmtuar kështu hikti. Mërzite? Se keni kontratët. Është një kontratë mes klubit, mes klubit dhe lojtarit. Po si do lundaj atje, i dëmtuar e? Ore, më falë minut, kjo ishte një marrëveshje këtij që ky do rikuperojë në Kosovë dhe kishte gjetë marrëveshje që në momentin që do ti bashkoj një klubi tjetër atje. Klubi tjetër, shlidhe ka. Po kohën e rikuperimit. Edhe unë merri si abi fillimisht kur ma tha po. Okej. Tani problemi është ti nuk e largu dot lojtarin dëmtuar. E para edhe me dashje, jo për Mussollin. Jo. Po ne kemi larguar brazilianët. Ne kemi paguar jo largim, nuk diskutohet fare për largim. Një marrëveshje me mirëkuptim ishte. Edhe largimi ishte një marrëveshje me mirëkuptim. Marrëveshje me mirëkuptim ishte se ishte ai më kërkoi mua për të ndarë marrëveshje me mirëkuptim dhe i dham dorë njëri tjetrit, por realisht Mussolli u nxitu. Kuptimi nuk ishte i saktë nga dy palët, sepse ai kërkonte të shkonte me nëse Mussolli, po themi, kështu që thoni ju Vlora, ka bërë një tentativë për të hyrë nga Kuksi, për shkak e Vlora, këtë nuk e di. Dhe po ai djalë është shumë i sinqert dhe do ta tregonte po që ta kishte këtë gjë. Jo ai, Vlora ka bërë një kërkesë për ta marrë. Çfarë dëshë Vlora? Të paktën për fund kampionatit? Për çfarë do Vlora atë? Se kuptoj. Pak më kështu fol. Po mirë më si do Vlora, për çfarë do Vlora? Se Vlora mori edhe kaler, po pagui karton. Okej. Cili është pengu i këtij sezoni tek skuadra e Kuksit? Cila është ajo gjëja që s'e ka pëlqyer në këtë pjesë parë të kampionatit? Pengu është kjo që po të kishim lozur në Kukës, sot ishim në vend parë me diferencë pikësh, pak 10 pikë nga vendi dytë. Pse ke këtë gjykim? Kjo është pengu pra, të kishim qenë Kukës. Mendon se Kuksin e ka penalizuar vetëm fusha? Absolutisht po. As Partizani nuk na rrifte dot Kukës, siç na rrafën Elbasan. Jo keni parë ndeshjen besoj. As Korça nuk na rrifte dot Kukës. Partizani ju ka rrafë disa herë në Kukës. Partizani ka rrafë shumë, jo, disa herë, pak herë. Më thuj disa herë. Po pak herë keni luajtur me Partizanin? Pak herë na ka rrafë, po e kemi rrafë shumë herë ne. Partizanin. Kështu që as edhe ne ekipi, pra fusha brenda, tani kemi koefishient në Kukës, ne kemi pas rezultate shumë të mira. Ka pas besoj sezon futbollistik që ne kolona e humbjes ka qenë 0 në Kukës. Që do të thotë e kemi pas fushën brenda, jo se s'kemi fituar dhe jashtë. Patjetër më që është faktor. Por është faktor, është një nga faktorët kryesor. Pra na ka penalizuar. Për shembull as Vlora do na rrifte në Kukës. Pra janë gjithë to pikë. Dhe po ti llogarisish, do të kishim qenë vend parë dhe megjithatë ky është pengu që, por çati bësh stadium ne nuk na leju të lozim në fakt me atë fushë që kemi. Edhe stadiumi do prishë për të bërë i riu, kështu që do të sakrifikojmë me një drejtim tjetër që të rregullojmë shtëpinë e re. A mund ta preki Kuksi titullin kampion këtë vit? Si? A mund ta preki Kuksi titullin kampion këtë vit? Kuksi do ta marrë titullin kampion, akoma... Do ta marrë? Akoma s'besova.
Jo, ne duhet presim në fundin e kampionatit, nuk është çështje besimi. Mos e prit mes kampionatit. Si mund thuash që mund ta prerë në mes kampionatit, ne kemi dalë që në fillim, ne duam titullin kampion. Objektivi jonë është titulli kampion. Kaq, ne do luftojmë, pastaj se do dalë Durrësi apo Vlora apo një ekip tjetër. Kjo është fushë lojë që do të dërgoj. Rikthimi Armando Cungut. Armando Cungu realisht është një trajner punëtor, serios. Ka bërë mirë edhe pse ka pas gjithë këto faktor kundra. Ka bërë mirë deri tani, për izë vërtetës. Pa diskutim që nuk ka qenë në kohën që është bërë merkatoja e klubit në verë, sepse ishte një trajner tjetër, dhe ishte një dështim fakt shumë i madhë në merkatës verë. Ti trajneri edhe me në gjipin brenda, po më shumë përgjithësia ka qenë fakt e trajnerit, e ishtë trajnerit. Kështu që me këto lojtarë që kemi marrë në verë, deri tani, unë mendojmë edhe me gjithë këto faktor kundër, unë mendoj që Cungu ka esë mirë. Ka gjëra për të korrigjuar, patjetër. Ka gjëra për të bërë më mirë, patjetër ka gjëra më mirë. E besoj që tani edhe si lojë është rrit niveli Kuksit, se fillimisht u dash një kohë që të lidhshin lojtarë me njëri tjetër, sepse nuk mund të blesh 14 lojtarë si që bon këta trajneri i famshëm të Huajsi, unë zakonisht të Huajsi kam përqyrë në herë në fakt, por hajtë se ishte emri madh dhe e morëm si trajner. Gabimet ati po vuën edhe klubi Kuksit, por nuk është vetëm kjo, tani ekipi besoj që ka dalë kjo lojë vetë dhe me këto përforcime që do bëjmë tani, themi që do jemi më afër se kur Zoti Qisi, në studion time të Fair Play përpara disa muajsh keni deklaruar që jeni kënaqur nga pakult sepse nuk jeni detyruar të shkoni në dhomat e zhveshjes, jeni i qetë në atë drejtim. Po nga ana tjetër thuhet në zot, paktën nga disa burime brenda klubit që pakult kërkonte të merrte pak edhe nga pushteti juaj dhe kjo është arsyeja pse u largua. Është e vërtet kjo? Si? Merrte pak nga pushteti juaj, duke ju krijuar një distancë juve me skuadrën. Kjo s'ka ndodhur ndonjëherë. Nuk ka ndodhur ndonjëherë? Edhe pakult ka pas rast që ka kërkuar me i takuar në ekipi. Unë nuk e di nga se kjo unë fakt nuk kam në qeft madh me shku me taku ekipin pushim ndeshjes. Në fakt jo në pushim të ndeshjes. Në raportin tuaj me ekipin, kërkonte që të kishte një distancë. Jo atë marrëdhënie të ngushtë që ju keni me ekipin. Jo, nuk është e vërtetë ajo sepse unë kam pas kërkesë nga shefi i klubit që thotë trajneri hajde të tako ekipin. Për shembull. Atëherë si do jetë kjo distancë? Nuk keni pasur asnjë përplasje në momentin që ai u largua ju të dy? Absolutisht, në lidhje me këto që thoni ju jo. Me çështje tjera që s'kan lidhje me rezultatin. Nëse unë pash ndeshjen e parë që bëm, se ne kishim bërë 14 blerje për të shkuar larg, jo për të mos kaluar edhe Valetën, apo jo. Atëherë s'pash ndeshja e parë ishte ato blerje, unë pash në fazë në fakt, kur vajte në Sloveni, pash që ekipi nuk ishte asgjë kundër. Dhe drejtorit sportiv në Gjipit i thash që ju s'pas ki bërë asgjë. Që atje. Por, më pyeta dhe lojtarët, faktikisht, jemi sinqert, shumë lojtarë nuk e donim. Mes ty edhe Shameti nga Gjirokastra, që ishte kapiten Shameti. Kjo zë thot që... Ishte kapiten. Ishte kapiten dhe pasaj unë faktikisht unë nuk mbështet shumë lojtarë në të raste, sepse lojtarët nga unë gjithmonë unë nisa nga kjo që ne morëm një preparator atletik shumë të mirë, mos gaboj austriak, një shokut pakult, dhe ai bëri një përgatitim fizik shumë të mirë, shumë të fortë. Por ndoshta edhe nga mendova unë, nga servitje e madhe që u kanë bërë ta mendojnë ta lojtarët tani që trajneri s'po na mirë. Si çdo rëndom. Mirë po trajneri filloi mos më thon as mbjes lojtarëve dhe kur i thonin mbjes, kështu që filloi një përplasje mes trajnerit dhe lojtarëve, kështu që erdhën disa akumulime, ma kishin thënë dhe atje, ma tha edhe në fund zgjidhen lojtarët. Edhe në fund fare pastaj kur pash edhe rezultatet që ky s'pas ka bërë asgjë, atëherë pas ka një problem tu. Dhe ka qenë vendimarrje shumë e fortë. Se ishte bërë vetëm ndeshje e parë me Valetën tu, Shqipëri që dolën 0-0. Kurse edhe kemi prish marrëveshjen mes dy ne që nuk ndodh, por ishte pa mundur që të komikosh shumë më të, sepse ishte bërë shumë i pa thashë dhe kur erin fillim, ai u lidhte me lojtarët, fliste me lojtarët, bisedonte me ta,
dhe vendosë gjithçka bashkëpunim me lojtarët. Ju i keni lojtarët atje dhe lojtarët më kanë ardhur, kanë thënë mu, president, ky është është ndryshe ishte në fillim dhe ndryshe tani është në fund. I themi mjes sa ktheas përgjigje. Pra ka pas disa probleme. Kjo është probleme, unë dam, ai në punë vetë, ne në punë tonë, mirë parë, s'ka si... Okej, shkojmë publicitet, kthehemi shumë shpejt, do të flasim për Teutën që ka bërë shumë mirë në këtë kampionat me portierin Islihidi, vetëm pas pak. Rikthehemi në studio me Islihidin për Teutën. Çfarë ka bërë mirë kjo Teutë në këtë kampionat, përveç grupit të mrekullueshëm që është evidentuar në mënyrë perfekte dhe punës së shkëmbit? Janë rastësi apo janë gjërat menduara shumë mirë edhe në detaje? Jo, besoj që mund të jetë rastësi, besoj stafi drejtues presidenca ka bërë një zgjedhje deri tash që ka konkluduar mirë, besoj që ka ndërthurur lojtarët me eksperiencë me lojtarë të ri dhe besoj gjatë verës komplet Teuta ishte pothuajse 90% ekipi i ri, ekipi javë e para po jepte maksimumin, po jepte lojra të mira, por rezultatet nuk po vinin dhe javë pas jave ekipi u konsolidu dhe besoj jemi këtu ku jemi sot. 10 javë me suksese? 11. 11 të kërkojnë ndjes. 11 javë me suksese janë për të shënuar. Nuk është rasti. Besoj kjo tregon forcën e këtij ekipi, që dojtë i falenderoj gjithë çunat deri këto momente, deri në fund viti që kanë dhënë maksimumin, ashtu dhe presidenca, stafi drejtues, cilën punojnë në maksimum, janë trajnerësh i ri me ego, plus dhe lojtarët e ri, cilët duan të ecin përpara. Besoj është bërë një grup shumë simpatik dhe besoj të vazhdojmë kështu dhe vitin e ri. Folëm javën e kaluar në detaje për futbollistin Kallaku të Teutës, përsëri shënoi në sfidën me Laçin, duket që një lojtar i ri shumë premtues. Çfarë besimi jepni ju dhe si janë marrëdhëniet me të? Normalisht lojtarët, 4 lojtarë si me eksperiencë që jemi, Bici, Osmani, Progre, ashtu dhe unë, besoj që japim qetësi, japim siguri. Na dëgjojnë dhe besoj dhe ky është dhe çelësi i suksesit këtij ekipi. Po përveç Kallakut, i cili javë e funit ka shpërthyer, sepse Kallaku ka shënuar. Po mos harrojmë që Kallaku ka qenë dhe pa fazë kreditore, ka pas i dëmtim rreth 2 muaj. Kështu që besoj tash ka ardhur në ritmin e dur, po aty kemi shumë lojtarë të ri, si Veca, Vila, pa i përmend gjithë se mund të harrojnë një, është një grup shumë për të ardhur, domethënë kemi shumë. Plus çunat e Kosovës. Ju erdhi keq që nga dje deri sot zbritet një pozicion në klasifikim, Isli? Tani për momentin me thënë personalisht po, ashtu edhe gjithë ekipi dhe mas ndeshjes, pavarësisht se ishte si një fitore përderisa shënuam minutat e fundit, por u futëm lojë jo mirë. Neshën e djeshme, nuk di, ndoshta tensioni, ndoshta presioni diku që duhet ta fitojmë sepse qëtrim dhe në dytë ndikoj pak. Duelet në fillim, minutat e para, Laçi ishte i fitoi duelet, me thënë drejtën 10-15 minutat e para, po jo me ne rrezikshmëri të madhe. Dhe besojnë kundra sulm, na gjeti një moment jo të mirë dhe shënoi plus dhe goli, tash mos memi dhe me albitet offside pa offside. Dhe megjithatë pjesa e dytë e treguam fytyrën tonë, Teuta tregoi që është një ekip që çdo sekondë e parë të pjesës dytë i vum ekipin e Laçit përpara, krijuan shumë raste, pavarësisht dhe fatin futboll. Por megjithatë jemi të kënaqur për atë që ne pasqyrojmë në fushën e lojës, pavarësisht rezultatit, nëse fiton apo humb. Besoj që dha maksimumin dhe në fund morën barazimin. Isli, ti e di shumë mirë me eksperiencën që ke dhe me titull që ke mbi shpatulla që ajo skuadër që del kampion duhet ta përballojë shumë mirë presionin. A është Teuta në gjendje ta përballojë presionin e fortë të këtij kampionati me konkurrent Partizanin dhe Kuksin? Për të mos folur pastaj për ato që keni mbrapa Skënderbeun, Laçin apo ndonjë tjetër si flamurtari. Javë e fundit që Teuta është pretendente për kampionat, por besoj unë personalisht dhe gjithë stafi, presidenca kemi vënë një objektiv që fillim sezonit që të jemi për Kupat e Evropës. Kampionatin nuk kemi diskutuar. Megjithatë, në fund bëhen llogarit dhe nëse ne vazhdojmë me këto ritme dhe shikojmë ndeshjen pas ndeshje, besoj që nëse është dhe mundësia për kampion, edhe pse jo.
është ndërtuar Teuta për të shkuar kaq larg, është mirë apo keq të themi Teuta e surprizës këtij kampionati? Surprizës. Për vetë faktin sepse sezonet e fundit Teuta nuk është se ka qenë në nivele, si thua, në top, në majtë e klasifikimit. Dhe ndoshta mund të jetë kjo, por megjithatë për momentin them që jemi duke bërë një kampionat mirë, dhe shpresojmë vazhdojmë me këto ritme. Kush është rivali më i rrezikshëm, Isli? Po ky kampionat ka treguar që të gjithë janë mund të fitojnë dhe të gjithë mund munden me këdo. Siç ne kemi mundur Tiranën, kemi mundur Korçën, kemi barazuar me Kuksin, domethënë mund të lesh pikë me Gjirokastrën dhe renditjet e tabela kësaj. Llogarit janë të vështira të bëhen. Tregoj që kampionati është shumë i fortë dhe do jetë deri në fund. Sulmuesi që e keni qendër dhe i kushton shumë vëmendje në këtë kampionat. Nuk besoj se kam pas një sulmues, po them origjinal, do me që është dhe presidenti. Mund të jetë ai që na ka kriju çik probleme në ndeshje direkte. Sulça? Teuta, Laçi, mesi i tabelës. Unë duhet të flasim çik shumë përgjithësi. Në fakt, për këtë muajin e fundit, babagjyshi i vitit të ri është treguar më me fat për Kuksin, e dha pakon, e çoi tek Kuksi duke çuar në vend dytë me gjithë problematikën që ka pasur me stadium, me dëmtime e gjitha me radhë. Do më thënë këtë muaj e gëzoi më shumë ekipin. Natyrisht edhe për Durrësin, duke një ekip i ri, ka pasi performancë të mirë. Kurse për Partizanin nuk është më lajm, sepse në dhjetor ka zbritur, nuk ka pasur të njëjtën performancë. Mbase kjo edhe nga lakimi i madh në media, nga përgatitja e ekipeve tjera që të luajnë fort, sepse është vendi i parë në tabelën e klasifikimit, edhe tjerë faktorë tjerë. Megjithatë unë do thoja që në këtë muaj, domethënë kohën e fundit, në epilogun e kësaj faze, domethënë Kuksi ka qenë i frikshëm brenda dhe jashtë fushë. Brenda në fushë me performancë, jashtë fushë duke bler dy lojtarë cilët do t'i shërbejnë natyrisht për ecurinë e kampionatit. Kampionati po bëhet i bukur, kampionati është interesant, diferenca është ulur, shumë skuadra janë në lojë dhe pritet që dimri vërtet jetë në pranverë, sepse ne jemi në dimër tashmë, por kampionati egrisohet dhe Fortuna Stuit janë në pranverë, atëherë kur ndeshjet janë, le të themi, pak më të nxehta, rivaliteti bëhet më prezent. Mendoj që skuadrat duhet shkojnë të lumtura, të paktën të kreut në tabelën e klasifikimit me pushime, ashtu se dhe Partizani nuk kishte menduar kurrë që të ishte në vendin e parë tabelën e klasifikimit. Kuksi me gjithë problematikën vajti në vend dytë, Durrësi i cili natyrisht në fillim kampionatit nuk e mendonte edhe një pozicion të tillë, dhe i Kartolin Urimi erdhe për Tiranën, e cila... Do të flasim për Tiranën, s'kemi shkuar akoma aty. Vetëm bëra një përmbledhje, me që se kisha rastin që fillim, e cila në këtë fund mori fitore dhe ju largua zonës frigorifer me shpresën që Tirana të vi. Isli, kam parë që janë afruar tifozët dhe ka një atmosferë më të ngrohtë në Durrës, një atmosferë që nuk është e zakonshme në fakt që stadiumi Durrësit të jetë kaq me tifozë. Është vërtet që sportazhet durrësake disi të ftohtë, sidomos vjet e fundit, siç e thash, dhe ecuria e ekipit nuk ka qenë dhe nëse ekipi nuk është në kreun e klasifikimit ose në top 4-5 ekipet e para, nuk është disi i ftohtë, por besoj me paraqitjen e ekipit dhe shpresojmë që të shtohen çdo javë, siç ishte edhe ndeshja me Partizanin apo edhe ndeshja e djeshme që ka filluar domethënë dhe është zgjuar disi tifozë durrësak. Shpresojmë që vitin e ardhshëm të jetë akoma dhe më shumë. Isli, keni marrë zyrtarisht pushimet? Është caktuar ku do ta zhvilloni fazën përgatitore apo ende jo? Besoj që me 90% më sa informacion kemi që do jetë në Shqipëri. Në Shqipëri, në Durrës. Okej, zoti Gjici, keni bërë plan për udhtim për fazën përgatitore? Po, me datë 4 nisën për Antalya ekipi dhe besoj do rrinë 12 ose 13 ditë atje dhe do kthehen sepse kampionati fillon shumë shpejt. Okej, mirë, shkojmë tek dy kronikat e fundit që të kemi një tablo të plotë të javës së 18, por edhe gjithë Superligës, Kamza Skënderbeu dhe Tirana Flamurtari. Me një herë në studio pastaj.
Nuk ka dhurat në këtë fundvit për kampionët në fuqi Skënderbeun, që ditën e premte morën një shuplak nga Kamza Ernest Gjokës. Skuadra korçare pësoi disfatën e 4 të radhazi, duke humbur gjithnjë e më shumë nga mentaliteti fitues, për të cilin njihen prej vitesh. Ingredienti kryesor që i mungoi përzierjes së Orgeshehit ishte sulmuesi Devi Bregu, pa të cilin loja e repartit sulmues të Skënderbeut u duke varfër. Kamza ishte e para që u gjend në zonën e nxehtë, në minutën e 9 me një krosim, por Sambu mbylli hapësirat duke larguar topin me kokë. Në të 25-ën, korçarët mundën të sinkronizoheshin mjaft mirë me njëri tjetrin pas një goditje këndore, me Gripshin që provoi jo larg zonës së kuadratit, por në fund të gjithë meritat shkuan për gardianin e Kamzës, që ndaloi topin. Edhe pse pjesa e parë e ndeshjes ofroi raste sporadike, rezultati i lojës u vendos pikërisht në minutën e 44 me Fukuin, që ngriti në këmbë tifozët vendas, pasi finalizoi me shumë zgjuarsi një aksion të nisur nga Malaj. Një gol ky që i dha një tjetër frymari ekipit të Gjokës, që pjesën e dytë nisi me tentativa të tjera drejt portës së kundërshtarit. Nuk vonoi shumë dhe Bardekuq kërkuan të reagojnë në minutën e 66, të cilët shpërdoruan një mundësi të artë për të vendosur baraspeshën, kjo për merit të Bonanit që largoi me mjeshtri topin e goditur nga Gripshi. Mungesa e golit nxeu jo pak gjakrat tek ekipi i Sheut që në minutat e fundit të lojës ishin dukshëm të pakënaqur nga vendimet e kryesorit Talla. Sidoqoftë, ankesat e Bardekuqve rezultuan humbje kohe pasi korçarët u dorëzuan përpara avantazhit minimal të vendasve, duke i mohuar vetes kënaqësinë për të marrë të paktën një pikë. Kampionët në fuqi të superiores e mbyllën këtë fazë të dytë me një pozicion që është larg projeksioneve të tyre në vendin e 4. Edhe në krahun tjetër, pavarësisht fitores, Gjoka do t'i kaloj festat e fundvitit me dhimbje koke, pasi ati duhet të ndërtojë strategjinë e duhur për të nxjerrë Kamzalint nga zona e rrezikut. Sigurisht që kushtrohet pyetja, skandon në Skënderbe, do të jemi koshënti, nuk është më i Skënderbe që ka qenë. Nuk është ai Skënderbe me lojtarë shumë me eksperiencë brenda dhe ana psikologjike ndikon tek skuadra, duke pasur ka ndërthurë dhe djem të ri, ne kemi thënë edhe tjerë që pjesa para janë gjithë të ri dhe ana psikologjike ndikon. Sigurisht ndeshja është shumë e vështirë sepse kemi pas përpara një Skënderbe që është një ekip shumë i mirë, për hir të vërtetës, na ka vënë disa vështirësi, por unë mendoj që skuadra ka dhënë maksimumin e saj sot. Në asnjë moment nuk doli nga detyra taktike dhe arritëm dhe goditëm kundërshtarin aty ku ne mendonim që mund ta godisnim, në krahun e majt ose në krahun e djathtë. Takim emocionues ishte ai mes Tiranës dhe Flamurtarit, ku në fund ata që triumfuan ishin kryeqytetasit me rezultatin 1-0. Bardheblut dominuan gjithë takimin pasi patën mundësi të realizonin më shumë se një gol. Sulmuesi Sentamu dhe Hasani shpërdoruan disa raste të pastra për gol, por në fund Hasani shleu gabimin dhe realizoi në minutën e 88 golin e artë, e që i dha 3 pikë të çmuara skuadrës së Tiranës. Vlonjatët tentuan me vertikalizime, por ndihem mungesa e Tomislav Busicit në repartin e sulmit. Ndeshja nisi me mjaft ritëm. Në minutën e 3, Halili i Tiranës gjuan fluturimthi, por portieri gjendet në vendin e duhur, ndërsa Greca nuk arrin të shënojë. Është sërish Tirana që në minutën e 15 i afrohet golit. Sentamu nuk shënon nga fare pranë portës, teksa sërish shpëtimtar për Flamurtarin u bë portieri Koliqi. Në minutën e 20, vlonjatët përpiqen të reagojnë, teksa është Orasa i cili kroson për Kalen, por braziliani nuk e ka kokën armën e tij më të mirë. Flamurtari arrin që të zbreste një kundërsul në minutën e 26, duke rrezikuar me anë të futbollistit Kale, i cili kroson, Abidi del nga porta dhe Tirana shpëton për pak. Shansi më i mirë për këtë pjesë të parë do të vinte në minutën e 41 për Tiranën, ku Sentamu duke se teproi me mbajtjen e topit dhe nuk shënoi as me portën bosh. Në minutat e mbetura të pjesës së parë nuk pati asnjë tjetër rast dhe skuadrat shkuan në barazim në dhomat e zhveshjes. Me fillimin e pjesës së dytë, në minutën e 53, Tirana kërkoi një 11 metrash, pasi mbrojtësia Alla prek topin me dorë dhe majt, ndërsa nuk është i të njëjtit mendim arbitri kryesor i cili vazhdon ndeshjen. Në minutën e 61, trajneri i Tiranës bën zvendësimin e parë, teksa ul në stol Halili, ndërsa në fush hedh Asion Dajen. Por pasi loje të mirë me shumë raste, Tirana gjen golin në frymarrjen e fundit të takimit. Në minutën e 88, Hasani vrapon bukur në zonë dhe shënon një gol të mrekullueshëm. 1-0 për Tiranën. 3 pikë dhe kjo është kartolina më mirë për të uruar një vit ndryshe për Bardheblut, të cilët pas përfundimit të fazës së dytë largohen nga zona e mbijetesës duke grumbulluar 17 pikë, ndërsa Flamurtari e mbylli vitin në vendin e 6 me 28 pikë.
mu ka losë kundërshtari më mirë se në pjesën e parë. Në pjesën e dytë ka qenë një moment, pastaj që momenti që u hynë lojtarët në fushë, them drejtën, pash një karakter sportiv që i ka mungu Tiranës për vitesh. Tjetë një piknisje, sepse gjatë gjithë kohës e kemi pritur këtë fitore. Fituam me një ekip që është në pozicionet sipër në tabelë. Pra do thotë që neve mund kemi mundësira për të fituar dhe me cilin do ekip në kampionatin shqiptar. Ka qenë një lojë e hapur që mund të dilte fituese edhe ekipi jonë me rastet që krijoi, ashtu siç që edhe Tirana, që e mbylli me fitore. Fund fare na vjen keq që këtë fund viti nuk vazhduam me curinë e 2 fitoreve dhe të merrnim fitoren e 3 të radhësit dhe mbyllëm gjysmën e parë të sezonit me një humbje. Mungoi vetëm finalizimi, sepse rastet i krijuam, prodhuam futboll. Rikthehemi sërish në studio, profesor Duro. E shikon Skënderbeu në krizë pas këtyre rezultateve të javëve të fundit? Dëgjoj, Skënderbeu mu flasim për te problemeve aktuale, sepse çdo skuadër këto kryesuese kanë pas krizë. E kuptoj, siç kishte Kuksi javët e para, Partizani normalisht jo të mira në këto javët e fundit. Skënderbeu bëri i fazë parë të shkëlqyeshme, janë 4 ndeshje që çdo skuadër mund të ndodhi, janë të pranueshme këto, por, thash, do të jemi realist që Skënderbeu ka dënimin, e ke parasysh, 10 vjeçar, është dhënë. Përveç kësaj, a ka resurset e një skuadre që premton? Po, si skuadrë Skënderbeu, edhe me... Falë vetëm një dëri pak për dënimin. Unë mendoj që lojtarë që luajnë fushë nuk kanë lidhje fare me dënimin. Jo, dakor, do dalë aty. Jo, vetëm për ta prek, sepse po flitet që dënimi, s'ka lidhje fare, lojtarët s'kan punë me dënimin. Jo, do dalë ke... President, kush lojtar luaj? Se iku Ajka. Jo, dakor, se ka tipi Skënderbeu. Ti je i bindur ti që do shikojmë që Skënderbeu do luftojë edhe ai për titull deri në fund. Kam se Skënderbeu i shiti gjithë lojtarët. I shiti me Lila, me Xhemse, me gjithë 2 lojtarë. Jo, ai do shkojë edhe interesin e vet. Po patjetër me që absolutisht ndikim. Altin nuk është Skënderbeu vjetshëm, sepse kanë ikë 5-6 lojtarë. Jo, më ka ikë më shumë. Fantastike. Numërojmë me radhë. Absolutisht kanë ndikim. Përsëri Skënderbeu tregoi që është skuadër shumë e mirë, sidomos fazë e parë, se ka marrë lojtarë të mirë. Për shembull Brego ishte një nga lojtarët më të mirë sezonit kaluar. Unë them që Skënderbeu prap për te kësaj, nëse do hyjë me bindje për të rivalizuar për titullin kampion, dhe nëse hyn me seriozitet, Skënderbeu përsëri është kockë e fortë. Sinqerisht, akoma më shumë me... Po krahason Skënderbeun e vjetshëm, akoma më shumë që nëse ato bëjnë një lëvizje në janar. Skënderbeu është si skuadër. Po ti shikosh 2 skuadra, vjet dhe si vjet, krahasojmë natën me ditën. Po patjetër. Diferenca është e ka skuadrën për të konkuruar edhe Kuksin, edhe Partizanin. Nuk besoj këtë vit. Po ne kemi pa ballafaqime. Po si besoj, ka rrap Partizani 2 herë. Ne na ka rrap një herë, kemi tabela nuk i njeh. Çfarë vendi është? Tabela nuk është. Por falë lemër tabela. Problemi është ka unë lëvizjes duhet kuptojmë. Kuksi është nga vendi i parë dhe ne ishim 7 pikë nga vendi i parë, lutem shumë. Është shumë gabueshme kjo që thoni. Edhe ne shikon se kundërshtar direkt, besoj është një lëvizje taktike ju. Është kundërshtar dhe përgjigje diplomatike. Shikon më shumë Teutën dhe Partizanin. Jo, unë shikoj edhe Teutën, shikoj edhe Partizanin, shikoj pa nënvlerësuar as Dorë edhe Laçin. Shikoj edhe Laçin, se ndeshjen e parë ke me Laçin. Unë më falni në këtë 10 që të kampionatit Superligës nuk mund të nënvlerësosh. Kujt i friksohesh më shumë? Ne shkoi Partizani atje mori barazimin. Më shumë. Skënderbeut apo Partizani? Ka frikasire. Skënderbeu asnjë. Erdhë tjera ka thënë këto. Arbitrave. Por falë minutë. Unë nuk është punë frikë këtu. Nuk po them unë që Skënderbeu nuk ka ndryshim nga vjet, sepse kanë ikë lojtarë si Soe, si Lila, James, lojtarë Gavaza. Nuk diskutohet. Po përsëri unë them Skënderbeu për të shkuar Rada është një vit më vjetër, Muzaka është më vjetër. Përsëri skuadrën. Dhe këtë e ka treguar edhe këtë kampionat. Ka bën ndeshje shumë mira. Edhe këto humbjet që ka bërë Skënderbeu, ne kemi pa gjithë ndeshjet, kanë qenë aksidentale. Jemi konkret. Po unë përsëri po them, nëse në janar Skënderbeu hyj me bindje për të luftuar për titull kampion, prap i ka gjitha elementet. Po një lojtar do. Ka nevojë për blerje? Çdo skuadër ka nevojë. Jo më një janar ka me Partizanin, për shembull, ta shohim, aty fillon punë. Jo. Kështu që Skënderbeu është aty, e kupton? Flasim Skënderbeu në janar shet Ali. Shpresojmë që mos ketë dënim. Që ndërmbrosin, që është nga lojtarët më mirë.
Zoti Gjitsi... Më ka rraf mua, Zoti Gjitsi... me korqën unë. Zoti Gjitsi... Me Parizan jemi... Shofim si do e ketë menën presidenti Tagaj, që do ime së rezistent janar për titullin kampion është rëzikshëm. Me atë që njofëm... Duro, nuk jenë lidhje, Skënderbeu shet Alin, që në mbrojtësin. Me atë president që njofëm, su kam vite që merem me dhe, por me atë që njofëm në janar do kesh ekipë dhe prandaj janë forcuarën, se unë e kuptoj që do bëj. Dole nga ime, në qëmë sa të nuk rri pa forcu ekipë dhe nuk rri pa konkuru dhe në fund. Unë e njof stilin e... Pa tjetë edhe unë e njof, edhe unë kam punu. Kurse këto tjere... Me atë e keni rivalitetin, e shikoj. Po, absolutisht. Problemi me i masë, i Skënderbeut nuk është ky. Problemi është edhe me atë. Dalimi nga Europa. Ky është problemi. Keni rivalitet edhe me atë personalisht edhe me ekipin e ti. Absolutisht po. Absolutisht po. Hidi, Tirana. është një ndjesi që natyrisht normalisht shikosh Tirana në këtë gjendje dhe me rezultatet që ka, normalisht i të vje keq, por besoj që me këtë fitore do të jetë besoj fitore kthese, sepse lërat faktikisht i ka zhvilluar mirë, por rezultatet nuk e ka marrë. Do ka kalu shumë meshin avantazh dhe në pjesën e dytë është mundur. Besoj grupin e ka me pak besoj më shumë. Është vetëm çështje organizimi apo ka shikon tek Tirana dhe problematika që shkojnë përtej kësaj? Unë e shoh si ish i kësaj skuadre, shoh marrëdhëniet me tifozët, presidenca, me lojtarët, po kështu, domethënë është një diçka që Tirana nuk se ka pas asnjëherë në historinë e vet. Futuj nga do. Besoj që do të ketë shumë probleme të tjera, të cilat nuk është se janë brendësi, por me sa shoh nga jashtë, do të ketë shumë probleme të cilat ndikojnë në rezultatet e ekipit. Nëse Partizani është kampion dimri, Teuta është kampion e fazës së dytë të kampionatit, një skuadër që ka bërë shumë mirë. Do të ndalemi te dy momente me Istlin po dhe me Panilin, tek takimi mes Teutës dhe Laçit, tek barazimi që në fakt i kushtoi pak Teutës dhe spostoi nga vendi i dytë i klasifikimit. Shohim momentin e parë. Regjia menjëherë do na serviri edhe pamjet. Ky është momenti. Goli Laçi, dyshohet për pozicion jashtë loje. E shohim bashkë dhe e vlerësojmë. Po kë rastin e topit para po të dytin, se është në të dy momentet offside. Jo dhe rasti i parë. Ja këtu. Po nuk është offside, se është mbrojtësi jon. Kush më? 4. Te i pari. Te i pari, te i dytë është offside. Ky që ka po pasimin është offside. Shtubina. Po. Kemi dhe një moment për një prekje të topit me dorë nga futbollistët e Laçit, ka një pretendim për penallti aty. Ja, ky është momenti. Nuk e di nëse e vlerëson ju që këtu duhet kishte një 11 metrash apo jo? A ka prek me dorë se mos i ka rënë bark, se s'duket mirë. Nuk duket fare mirë. Nuk duket si ka rënë dorë. Jo, se ka prek me dorë. Fare. Okej, kalojmë tek ndeshja Skënderbeut, regjia të lutem. E mbyllim këtu. Nuk ka pas dashje. Jo, po shif topin, dakor. Topi i shulur, shif topin që është shulur, si nuk ka kontakt. Jo, nëse ka prek, ka aty s'duket me këtë pamje jepë si, po kontakti me dorë është tash. Mirë, me dakord. Është penallti, po ka prek me dorë, penallti është apo jo. Me jetë distanca është e largët, nuk është e afërt. Shikojmë dhe ndeshjen e Kamzës me Skënderbeun, dhe aty kemi dy momente që është veçuar nga gazetari ynë. Shikojmë momentin e parë. Pozicion jashtë loje për Skënderbeun kemi këtu. Këtu është e vështirë që ta shikosh, në fakt mund të jetë shumë pak. Isli? Mund të jetë shumë pak offside. Duhet të marrësh vizorën në dorë. Këtu nuk është në këtë moment. Tani këtu është. Kur është gjithë topi, është shumë i diskutueshëm, shumë i vështirë. Nuk përcaktohet dot. Goli Fukujt, kemi një pretendim për pozicion jashtë loje. Kalojmë te momenti tjetër. To se shohim dot. Ky është momenti. Ja, s'është fare me fjalë. Bana ja litim që të mbrojtësi ka. Ja kur niset e mba mbrojtësi fundit. E mba mbrojtësi. Aliti. Është Aliti që të mbrojtësi. Dhe në fund ka Skënderbeu një pozicion, një pretendim për 11 metrash. Ky është momenti. Ka penallti këtu?
Kjo është slightly kontakt, Leda. Është prekje shumë e letë për qenë penalti. Ka një lloj prekje, për është shumë e letë për qenë penalti, është shumë pak penalti. Ta kështë e dhaun? Ta iptes bënd të gabim, se dhe është penalti, apo jo? Aty është fa i mërojtë, nuk kuptoj që... Dakor me po... Nuk është shumë penalti, është pak penalti. E letë. Nuk mjafton që tjetë penalti. Dhe në momentet kur je keq, djetë që në Shqipëri arbitrat së ndimojnë. Vetëm Albano janë ku i ndanë këto gjëra. Okej, mirë, do të ambyllim këtu diskutimin për ndeshjet e Superligës për javën e 18, por sigurisht në fokus do të kemi dhe javën e 14 e kategorisë së parë të futbollit, edhe aty ka patur ndeshje interesante, zhvillime të bukura. Shohim një përmbledhje në kronikën e gazetarit ton Xhepollari, i cili na pasqyron gjithçka ka ndodhur dje dhe sot në këtë kategori. Për zotin, jam e vlorë. Beslidhja frenon Erzeni në Lezhë duke marrë një pikë me vlera në ndeshjen e vlefshme për javën e 14 të kategorisë së parë. Vendasit e nisën mirë takimin duke kaluar të parët në avantazh, por nuk arritën të administronin lojën me shijakësit që vendosën baraspeshën në gjysmën e dytë. Pas 8 minutash lojë Abubakar kaloi nëpërsi Beslidhjen, duke përfituar pas një rrëmuje në zonën e kundërshtarit. Pavarësisht rasteve të rrezikshme, 45 minutat e para u mbyllën në avantazh të vendasve. Në të dytën Kamara pati shansin e artë për të vendosur fitoren në kasafort pas një kundërsulmi, por nuk arriti të finalizojë me portierin që bëri një ndryrje vendimtare. Në fraksionin e dytë Kamara pati shansin e artë për të vendosur fitoren në kasafort pas një kundërsulmi, por nuk arriti të finalizojë edhe pse i vetëm me portierin. Nga ky moment Erzeni ndryshon marrë dhe në të 68-ën vendos baraspeshën me Lajthin. Mes fushori Dursa kërcen më lart se kundërshtar dhe me kokë dërgon sferën në rrjet. Në fund shijakësit janë të pafat pasi Xhemailin e ndal vetëm shtylla. Në këtë barazim Erzeni ngjitet në kuotën e 28 pikëve në vendin e dytë. 7 më pak se Vllaznia në krye që mposhti pa vështirësi 2-0 Veletçiku në Reshit Rusi. Kjo është gjatë volum lodhe të arrisish të humbasish ato raste, jam besim kam, po siç e shihni vetë mbetet shumë për të bërë, sepse forca goditës sulm rezultative lën shumë për të dëshiruar. Lojtarët që janë me peshë duhet marrin më shumë përgjegjësi përsa i përket asaj që japin. Bën një futboll mjaft i bukur, loja ka qenë e hapur, mund ta fitoshin të dy ekipet, por jam mjaft i kënaqur me ekipin tim sepse në asnjë moment nuk kemi pajtuar me rezultatin dhe kemi qenë gjatë gjithë kohës kemi dalë në sulm dhe kemi rrezikuar, pse jo dhe mund ta kishim fituar, siç ndoshta mund të kishim humbur. Derbi Myzeqes ndërmjet Lushnjës dhe Apolonisë zhvilluar në Roza Axhiu përfundoi me rrjeta të paprekura, një pikë që nuk kënaq asnjë nga skuadrat për objektivat sezonal, me takim i vakët për nga cilësia futbollistike, ndërsa mungesa e tifozëve për shkak të dënimit të fushës së Lushnjës nga disiplina e bëri dhe më të lodhshëm këtë takim. Ndeshja ishte shumë larg pritshmërive. Në pjesën e parë rasti i vetëm që u krijua ishte nga lagunarët në minutën e 39. Shumë pak për dy skuadra që ishin futur në fushë me qëllimin për të fituar. Në gjysmën e dytë vendasit luajnë më mirë, por nuk arrin të finalizojnë ato pak raste që krijojnë. Pavarësisht ndryshimeve nga trajnerët për të fituar ndeshjen, sërish rastet përpara portës ishin me pikatore dhe si rrjedhoi takimi u mbyll me rrjeta të paprekura. Me këtë rezultat lushnjarët ngelen në vend të 5 me 21 pikë, ndërsa Pirakën në të 7 me 17 pikë. 3 pikë që do të ishte një dhuratë për festat e fundvitit. Megjithatë, mundësit i kishim. Mundësit i kishim, kemi luajtur edhe pse me disa mungesa. Kemi luajtur për 90 minuta, kemi pas mundësit tona, kemi pas raste, kemi luajtur për 90 minuta, mendoj dhe gjykoj që fitoria do të ishte për ne. Thash edhe një herë mungesat Lushnja ka aq futbollistë sa nuk i pranon dot 2 mungesa të rëndësishme si Taulau dhe Xhafa. Megjithatë, djem që luajtur në përpoqjen. Një pikë nuk është se jemi të lumtur, duke parë depozitat që ndodhemi në tabel. Do kërkojmë shumë në këtë fazën e pushimit, do kërkojmë që çfarë mund të rikuperojmë me afrime të reja ose jo, kjo varet nga presidenca.
Zoti Gjitsi, pro ligës profesioniste? Natyrisht që ne përdesa kemi vajta atje në takime dhe kemi, jemi pro ligës profesioniste, po presim shumë. Presim shumë që do na bëj liga, a do na i mbush ato arkat e klubit se to që kërkuan për ta bërë këtë ligën e kërkuan pikërisht për këtë gjë, që liga do na sjellë të ardha këtë klubi, dhe hajde ta bëjmë. Presim, shikojmë. Jo, liga është kërkuar si pavarësi nga federata, që federata merre me kombëtare dhe ju të vendosni vetë rregullat gjyqtare. Nuk është parë për lekët, është parë në rregull për të patur siç e ka bota. Ora para punës jes më duan gjëra të tjera më përveç se mbushja e arkave të klubit. Jo. Dhe të gjitha ata që kanë kërkuar si vendosni ju, jo federata. Të lutem shumë azega se tani gjithmonë qofsh presidenti Dur, qofsh presidenti i Vlorës, apo presidenti i Partizanit që kërkuan me sistem krijimin e ligës, se këto kanë qenë tre kryesorët. Pastaj natyrisht dhe ne kemi dhënë okay pa diskutim, gjithë bashkë e kemi bërë. Tani ta shohim ligën çfarë do bëj. Premtimet janë të mëdha, inshallah ne realizojmë. Dhe po realizuan, jemi okay me ligën. Liga u bë sepse kemi fol për kaq vite është liga, ja liga. Tani presim që klubet të marrin atë që u takon dhe natyrisht diskutojmë problemet dhe ai presidenti i ligës që është tani absolutisht ka okejin tonë që të filloj, të punoj, të kërkoj, na mbështes, na furnizoj, apo jo tani, na sjell shumë të ardha për klubet. Zoti Gjitsi, cila do të ishte dhurata më e bukur e 2019-s, kampion me Kuksin në Superligë apo kandidat për kryetar bashkie dhe kryetar bashkie në zgjedhjet e vitit të ardhshëm? Je i bindur ti që ne do i marrim të dyja. Të dyja. Po. Dhe patjetër që është dhe stadiumi, sepse janë ngjarje shumë mëdha këto për Kuksin fakt. Stadiumi i ri, kampionati për herë dytë, se një herë kemi marrë në kampionat, besoj e dini, dhe patjetër dhe bashkia në funksion edhe të kësaj gjëje, sepse bashkia tani që ta dini. Ju vetë do kandidoni? Që ta dini, atë nuk e dimë, se akoma s'janë vendosur nga forumet e partisë se kush do jetë kandidati kryesor atje, ne po punojmë që sepse për sportin rreth para po flas, bashkia sot nuk ndihmon në mënyrë më absolute asnjë cent për sport. Edhe stadiumi do jetë falas? Dhe futbolli kur bëni stadiumin falas dhe keni hyrjen si tani? Për një sekond. Se shumë e rëndësishme ajo. Kur ta bëjmë do ta shikosh pastaj se do jetë. Problemi është që sot të gjitha klubi i mban vetë jo vetëm ekipin e parë, se s'është vetëm ekipi i parë, nuk është vetëm ekipi që jemi sot në vend dytë. Janë dhe ekipi zinxhir. Dhe gjitha shpenzimet e mbulon klubi. Dhe pa ndihmën as pak të bashkisë. Të gjithë, për shembull, unë shoh që Gjirokastra ndihmohet shumë nga bashkia. Edhe nuk jep Durrësi ndihmohet shumë nga bashkia. Tirana më duket se ndihmohet nga bashkia. Pra, shumica Korça ndihmohet nga bashkia, vetëm Partizani nuk ndihmohet realisht. Partizani është si puna jonë që 100% vetëm presidenti i klubit i kryej shpenzimet, kurse bashkitë si punë e Kuksit, në mënyrë më absolute ai nuk do ta di dhe Kuksi ka vetëm të futboll, se s'ka gjë tjetër. Edhe tani si vjet, pra ne thash që është një ndryshim i rënd për ekipin, sepse nuk lozë edhe në Kukës, dhe tifozët me atë gjendje që kanë realisht nuk kanë mundësi ta ndjekin Kuksin në për vende të tjera, sepse po në Kamës tani do fillojmë të luajmë. Duket se një shtëpi e vogël e Kuksit, duke qenë se ka shumë tifoz të dhe shumë dashamirës të Kuksit që jetojnë atje. Besoj që atje do lodhëm si në Kukës, sepse Kamës ka shumë kuksian, po gjithë pjesë e qarku, nuk më vetëm kuksian, ka asian, tropojan, edhe gjithë ata janë tifoz me Kuksi. Kështu që me ndeshjen me Korçën, për shembull, kishim shumë tifoz, ishte gjë e mirë. Zeka ishte atje, por nuk ishte tifoz me ne, ishte tifoz me Korçën. Po luti shumë bukur Korça. Se e deklaroi para se të fillojë ndeshja. Edhe mu bëqej se nuk merret vesh se ku është ky. Po pse do të jem, në vetën time jam. I herë del ke Korça, i herë del ke Kuksi. Po pse keni këtë pse një mësuar kështu? Se më dolën në shtet. Nuk e besoj absolutisht. Se më dolën në shtet. Pse do të jem patjetër me dikë? Jam me futbollin. Aktualisht jam me Korçën. Ti do të jesh një me aktualisht a dish jam me Korçën. Me atë që vjen nga i vend që vjen. Aktualisht jo, s'ka të fare. Unë këtu jam sepse po se mbështet e Vlorën ti. Unë këtu jam nuk vi si vlonjat, vi si gazetar dhe kam profesionalizëm. Profesionalizmi më bën të jem dhe me Korçën dhe me Kuksin dhe me Durrësin. Dhe ty të them
Nëse do bërë stadium gjë e parë, ndaj me mendjen tënde, jo falas tifozat. Nuk jemi kapitalizëm më. Kjo është populizëm komunist. Dhe po të kujtoj një gjë. Ferriku paguan për kategorinë parë 300 milion euro Kuksis të jep asnjë. Ore, leri ti mos i shku ke ti me këtë. Këto probleme themine. I lë tifozat me 500 leka, me 1 leka, më falë se punë ime. Hyrja falas. Më gjej një stadium në botë në Superligë që të jetë hyrje falas. Kur në botë? Edhe në Maqedoni. Mu ta lej më burë, edhe Normë gjithë t'japin lek me banë gjimnaz. Le më ta lej. Shkon, me t'japin lek. Ku ka në probleme? Ku ka në vend në botë që të futesh të bësh biznes të humbasësh? Ku ka në vend në botë të bësh biznes të humbasësh? Një minutë. Populizma. Një minutë. Qoftë se presidenti është shumë i pasur dhe 400 njerëzit i çojnë stadium pa lek, shumë mirë. E para punës nuk do ajo stadium në ri se ka rregulla. Një, që ta dish. E dyta punës, ka raste që ka biznesmen ndryshëm kuksian që tifozëve thot i paguajnë gjithë biletën. Shko deri në ark, tifozëve pa lekë aty. Por çfarë ti do thosh që i ke lënë pa lekë, kjo më vëlla si kam lënë pa lekë. Se fakari biznesmen atje do thot, sot do t'i paguajnë gjithë biletët tifozëve. I arkton lekët atje. Sot i kam birrat unë të lokalit, si shtonë. Edhe aty, e një të gjë. Ja, bëj qatë duhet, bëj qatë duhet. Shlidhe ka kjo? Ka lidhe. Pra nuk është kjo problemi. Humanizëm kanë kapitalizëm, gjëvdet. Dhe për ta mbyllur, një gjë do të them. E para punë sepse ne e kemi mbyllur dhe si president klubit lutem o Zeka. Në radhë parë do të uroj festat e fundvitit, Krishtlindjeve dhe vitin e ri, gjithë opinionit sportiv, futbolizme, që janë aktor kryesorë të kësaj fusha, presidentët e klubit dhe në tërësinë e vet, kombëtarës, federatës, po duhet të se thot Zeka thot mos bëhen shtip arbitrat mos haro arbitrat, lutem. Tani fjalë edhe arbitrat. Po frans, kushtet. Arbitrat se ata janë presidenti dërgon ka pjesë të bëj një pyetje. Pra gjithë futbolli shqiptar me trajner, me lojtar, me gjithë uroj festa e fundvitit dhe gëzuar vitin. Je tradicional kartolina çon? Po. Çon kartolina? Po. Je. Edhe që shpifim të se ka humbur tradita. Okej, me qënë se jemi të kurimet, ora ka kaluar 12 pas mesnate dhe më lejoni që në këtë urim të parë të 24 dhjetorit, të uroj dhe të trokas gotat, fillimisht me profesor Shpëtim Durën, në cili feston ditëlindjen sot, profesor edhe 100 vite, me shëndet, lumturi. Dhe i bëra një pyetje. Të uroj gjithë të mirat dhe shumë. Edhe 100 profesor edhe gëzuar ditëlindjen. Dhe në fakt, kur pasha të festën e Gjilanit, dhe i thash Tanit, thash po mimu kjo festë e Gjilanit, po profesori që nga atje, pas ka pas drejt që dhe profesorin e kemi marrë, e kemi shkëputur nga gjithë angazhimet e ti në fakt, për ta patur në këtë mbrëmje mbyllëse të kampionatit prezent në studion tonë. Ju falenderoj që keni qëndruar me ne, falenderoj miqtë e ftuar këtu në panel, zotrin Safet Gjitsi, Shpëtim Duro, Artan Shyti, Isli Hidi, Gjevdet Zeka dhe Altin Sulqe. Uroj të gjithë besimtarët katolik dhe ortodoks, gëzuar Krishtlindjet, të jetë një festë e mbar, e paqt dhe plot begati për të gjithë. Bashkë do takohemi të dielën e ardhshme, është 30 dhjetori për të patur së bashku këtu dhe për të trokitur gotat në një mbrëmje festive sportive në Ora News me Fair Play. Natën e mirë.